Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në wake-upin e kësaj të mërkure. Mirëmëngjes, ja të kemi live, nisim ditën bashkë dhe ju urojmë gjithëve një ditë sa më të bukur, edhe pse shumë ftohtë dita mund të jetë e bukur. Po, e bukur me këtë ngritjen e mëngjesit, për këdo që del kaq herët. Teksa vini në punë, në fakt pam që qyteti, rrugët mbi gjitha dal ngadalë fillojnë popullohen me njerëz që janë të veshur jashtëzakonisht. Trash, me njerëz që nuk i identifikon dot, se janë mbuluar deri këtu. Nuk i njeh dot. Vrapojnë për punë edhe për të nisur rutinën e ditës. Mirëmëngjesi i parë shkon për ta, i dyti shkon për ju që po na ndiqni nga shtëpit apo nga makinat duke shkuar disi më ngrohtë në krahasim me pjesën tjetër të popullsisë që ka zgjedhur të ecë. Dhe i treti shkon pa diskutimisht për atë, Adiola Bani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si u zgjove ti sot? Shumë mirë, pak ftohtë edhe për mua, por mirë. Edhe nga ty ftohtë? Ishte edhe ande nga ana ime. Po ande nga ana jote binte shi, kishte diell, temperaturat e kishin mendjen për të ngritur apo për të ulur? Në fakt, për sa i përket temperaturave ori, kam mësuar një rritje sot gjatë mëngjesit, pavarësisht se për shkak të lagështirës ndihet ftohtë. Nuk ndihet fare kjo rritja. Ka patur rritje, do të vijojë rritja edhe gjatë vlerave të mesditës, duke bërë që sot vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga -8 në zonat e thella malore, ndërsa maksimumi parashikohet deri në 12 gradë Celsius në zonat e ultësirës perëndimore. Po ashtu edhe dita e nesërme sërish do të na sjellë një rritje me 2 gradë gjatë mëngjesit, mesdita një rritje shumë të lehtë, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale ditën e nesërme të luhaten nga -6 gradë Celsius, ndërsa maksimumi parashikohet 13 gradë. E qartë. Ndërsa Moti do të vijojë të mbetet i kthjellët ditën e sotme për ultësirën perëndimore, ndërsa zonat malore gjatë orëve të pasdites do të kenë kalim me vranësirash, por dita e nesërme do të sjellë shpeshtim të vranësirave thuajse në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por që nuk parashikohet të kemi rreshje. Për sa i përket territorit të Kosovës, sot edhe nesër deri në mesditë vijon me mo të kthjellët, pa vranësira në territor, ndërsa dita e nesërme gjatë orëve të mesditës dhe pasdites do të sjellë shpeshtim të vranësirave në të gjithë territorin e Kosovës. Për sa i përket temperaturave të ajrit, edhe në Kosovë ka mësuar një rritje të lehtë gjatë mëngjesit do të vijojë dhe gjatë orëve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në Kosovë të luhaten nga -8, -9 gradë Celsius dita e sotme gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita deri në 5 gradë, dita e nesërme do të ketë sërish të rritje duke u luhatur nga -7 vlera me ulët, ndërsa mesdita deri në 6 apo 7 gradë Celsius. Shumë qartë. Falenderojmë Adiola, edhe i ftohtis na kekur akoma. Pak nësa dal nga sistemi, edhe fillon edhe trupi ngrohet pak sa. Ka një farë kështu ngërçi në fytyrë, nuk i ndjej muskujt që të lëvizin. Për shumë arsye. Megjithatë, Adiola ne të përshëndesim shumë, të falenderojmë. Faleminderit Adiola, shihemi nesër. Cilat ishin këto arsye? Ti them tani, sa po të prezantojmë? Tani, më shumë se sa ne të ftohtin e ndjen një tjetër koleg për shkak të origjinës është nga Saranda. Për këtë arsye, DJ Vini ka menduar ta nis programin me Frozen, që është Madonna. Si thoni, sikur ngrohemi pak sa tani me titujt kryesor që vijnë nga portalet kryesore nga vendi, siç bëjmë çdo mëngjes. Nisim me Top Viz Channel.tv, aty ku ju informoheni në mënyrë të shpejtë të sigurt. Top Story, Alp Control dhe Policia e Shtetit tenderat fryrë dhe dyshim të lajmi i parë që vjen në ditën e sotme. Pasaportat më të fuqishme në botë ja ku renditet Shqipëria është një tjetër informacion që mund ta keni dhe mund të merrni më shumë detaje duke klikuar në brendësi. Trump, Sulejmani po planifikonte një sulm të madh sa i takon zhvillimeve nga bota. Në Spanjë, ndërkohë shkojmë Pedro Sánchez zgjidhet kryeministër qeveria e parë e koalicionit në demokraci. Top Story, format më të prapura që abuzohet nëpërmjet tenderave publik, dhe do i rikthehemi sërish kësaj çështje edhe në portalet që ju shohim rrugës. Fiks fare dhuna në familje, prokurori kërko azil, largohu që të shpëtosh dhunës dhe burgut. Kryeministri njohësi të kushtetutës se presidenti nuk ka kompetenca për t'i dhënë ultimatum lëvizjes vetëvendosje. Kërkesë urgjente plotësoni SPAK-ën në radhë në listën për të zgjedhur Elisabeta Imeraj dhe Anton Martini. Ndërkohë, kaosi me Fly Ernest, aviacioni civil, sot u nisën 3 avion, duhet të funksionojë deri më 13 janar, është deklarata që ka dhënë për mediat drejtori i aviacionit civil Kristjan Keri. Ndërkohë që ne ecim tek Gazeta Shqip, tani shkojmë aty për të lexuar nis lufta si kundër përgjigje e Iranit sulmon me raketa bazat amerikane. SPAK-u mjafton të rishikojë Top Story në kësaj të martë për shpërdorimin e fondeve publike. Fleti Lirmeta, çfarë ndodh me shkarkimin tim nga gjykata kushtetuese?
Venecia pranon kërkesën e kuvendit du t'jap opinion për Marsida Xhaferllarin. Fundi i dashurisë gëtse Dortmund sulmuesi refuzon rinovimin e kontratës. Qasem Sulemani po planifikonte një sulm të madh, Donald Trump flet për ekzekutimin. Top Story, format më të përhapura ku abuzohet nëpërmjet tenderave publik. Afatet e ankimimit nuk zbatohen nga institucionet edhe kur tenderi është fituar në shkelje të rënd. Marifetet e institucioneve nëpërmjet shpalljes së tenderit si ndryshon data për të favorizuar një kompani. Lexojmë më tej po nga Top Story, Alp Kontroll dhe Policia e Shtetit, tenderat fryr dhe dyshimt. Bashkia e Prenjasit dhe Veli Brazhdi, tendera për prerje të pyjeve në shkelje me ligjin. Fjala e ditës, tendera. Të tillë me një garues, si përcaktohet dhe paracaktohet fituesi në shkelje me ligjin. Tendera me negocim ja institucionet që e kanë kryer këtë procedurë të dyshimt dhe klienteliste dhe për të kaluar nga Gazeta Shqip online tek Gazeta Shqiptare, lajmi i fundit, por i pari në radhë, përplasen 2 automjete në Korçë, 2 persona të plagosur. O të zhduken si fis o vetë gjyqësi, flet kunata e gruas së masakruar në Mallakastër, familjet kanë pasur konflikt. Ngjarje e rënd, 3 të rinj në pranit psikologut pranojnë vrasjen e 50 vjeçares në Mallakastër. Policia zbardh ngjarjen, 50 vjeçaria u vran nga nipi i bashkëshortit dhe 2 shokët e tij. Detaje: kush është gruaja që u lidh me litar dhe u hodh në rezervuar nga grabitësit, është sërish e njëjta ngjarje, por e ndar në seksione ndryshme. Në faqen e parë të Gazetës Shqiptare, ngjarje e rënd, grabitet dhe më pas vritet një grua trupi pa jetë gjendet i lidhur me litar. Ekzekutimi 47 vjeçarit me snajper nga terrasa e pallatit, zbulohen detajet të reja. S'do të dëgjena Skockat, operatori kinostudios rrëfen si e kërcënuan Yllkamujon. Rama në Fark, në fund të marsit ose fillim të prillit fillon ngritja e banesave të reja. Klodiana Lala flet për vrasjen e Kastriot Reçit, prokuroria ka hapur dosjet, nis nga vrasja e Armando Gjinit. Kaq sa e takonte Gazetës Shqiptare dhe lajmeve që ofronte ajo në këtë të mërkur, kalojmë te Gazeta Tema tani, shohim këtë të përditshme online. Andi Bushati, pse Basha e kryemadhi nuk e rrëzojnë dot Edi Ramën, kryeministri është i pamundshëm. Përplasja sa do të rezistonte Irani në një luftë të mundshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe si do të përfundonte përballja. Niko Lera di Palokës, ore kur do e rrëzoni këtë Ramën? Paloka, mos prit ta tërheqim zvarret, ta hedhim në lan, tashmë e kemi rrëzuar. Ju shqiptarët jeni të vegjël në çdo gjë, në sipërfaqe, mentalitet, vizion dhe në shtetformim, jeni një fshat i vogël që e zvoglon njeriu. Se kush e ka bërë këtë deklarat, e gjeni në brendësi të Gazetës Tema. Ndërkohë që teksa ju e gjeni në skemi kohë, kalojmë tek Mapo, rritet bilanci pas Elbasanit, aksident në Korçë me 5 të plagosur, është lajmi i parë i Mapos në këtë të mërkur. Meta, pse gjykata kushtetuese nuk më shkarkon dot? Presidenti Meta i drejton një thirrje Partisë Socialiste. Lajmi i fundit qellohet me breshëri plumbash ish sulmuesi i Juventusit. Gjykata kushtetuese, Komisioni i Venecias pranon kërkesën e kuvendit për opinion. Skandali i parë i vitit 2020, Alp Kontroll i beson spitalit privat shëndetin e punonjësve dhe i dhuron 410 milion spitalit amerikan. Më tej Mapo raporton, kërcënoi SHBA-t pas vrasjes së generalit iranian, arrestuohet themeluesja e Fondacionit Islamik në Kosovë. Grabitet pika e dhënies kredive NOA, 2 ambulansa në vendngjarje. Përse Partia Demokratike nuk denoncon koncesionin e hemodializës dhe laboratorëve, është lajmi i radhës. Gruaja gjendet e vdekur në rezervuar, e vrau nipi burrit pasi e grabiti. Kjo është Mapo. Mapo i lë radhën lapsi tani, në radhë për t'u lexuar bashk, 50.000 në nënshkrime, nisma që sfidon njëkohësisht dhe Ramën dhe Bashën. Akmarrje prishje pazaresh, çfarë duhet dini mbi vrasjen që tronditi rrethshenin. Loja me kohën, çfarë fshihet pas deklaratave të takimit Thaçi-Kurti. Pentagoni konfirmon sulmin e Iranit mbi bazat amerikane, dhe është lajmi që është zbardhur nga Al Jazeera, ndërkohë sulmi i Iranit në bazat amerikane, Trump thret mbledhje urgjente. Nis akmarrja e Iranit, sulmohet me raketa baza amerikane në Irak. Zëri i Amerikës ende mister, procedurat se si Shqipëria dëboi turkun gylenist. Prokurori italian i antimafjes, grupet shqiptare të lidhur me ndragetën dhe kartelet kolumbiane.
Ndërkohë, lajmi i parë tek Politico, a e pëlqen shqiptarët fashizmin, një analizë media sociale dhe ultrazve Tirana Fanatics. 5 vrasje që nga 2016 saga e ekzekutimeve mafioze mes familjeve Reçi dhe Gjini që nga ish kreu Joshes te Kastriot Reçi. Mëtej, Kosova është problem shumë i madh për Serbinë se sa Serbia për Kosovën, shkruan Politico. Kush është Kastriot Reçi 2 vjet më parë i vran vllajin, i zbuluan magazinën me tonelata droge. Pasuritë që rrezikojnë të zhduken nëse Trump bombardon thesaret kulturore të Iranit. Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor në vitin 2020, viti 7 vendimeve të mëdha. Analiza e Zërit të Amerikës, çfarë pritet ndodh në Irak nëse tërhiqen trupat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Intervista e Karl Rove për Der Spiegel, eminenca gri e George W. Bush analizon Donald Trumpin. Çfarë shpresash paraqit Albin Kurthi për Kosovën dhe Shqipërinë nga Alfred Lela. Intervistë, suksesi Serena Lekës pa një recet, por me shumë punë dhe studim. Serenën e kemi patur në lidhje Skype edhe në muajin dhjetor në program për të mësuar më shumë prej saj edhe rreth çmimit që ka fituar ajo dhe kompania për cilën punon. Megjithatë, kalojmë tek seksioni i detarit opozitës, tek Politico për të marrë vesh edhe lajmet që pasqyrohen dhe çfarë ka ndodhur në kampin andej. Alibeja e sulmi ndaj kryebashkiakut Lushnjës për shkak të prishjes pazareve. Pollo, Shqipërisë duhet një qeveri tranzitore para zgjedhjeve, por Rama është kundër. Basha mbledh grupin e punës për reformën zgjedhore së shpejti propozime konkrete. Pollo akuzon qeverinë për sulmin ndaj makinës Lubonjë, sinjali përsëritur për t'i mbyllur gojën. Ndërkohë, shkojmë tek Monitor, është portali i fundit, sa edhe kon ekonomisë, sot lexojmë ikën një koncesion i vjetër, vjen një i ri, qeveria liberalizon kontrollin teknik të automjeteve, por i jep me PPP mbikëqyrjen e tij. Indeksi i Fitch, tensionet politike dhe kushtet e jetesës do të sjellin më shumë rreziqe në vitin 2020 për Shqipërinë. Hartat, vendet më të rrezikshme për të udhëtuar në 2020 zbuloni kurrentitet Shqipëria. Autoriteti i Aviacionit Civil si të aplikoni për kompensimin e fluturimeve të Ernest dhe si të hapësh një biznes 3 online për 1 janarit QKB-ja ofron vetëm online 8 shërbime. Dhe shërbime ofrohen nga QKB dhe jo OKB. Për të kaluar pas monitorit edhe pas portaleve kryesore nga vendi, pas pasqyrës i bëm dhe informacioneve që sollëm tek ju për ta nisur këtë mëngjes të informuar dhe në korrent me ngjarjet më të fundit, ju sjellim edhe bursën në këtë të mërkur. Sot $1 këmbet me 110 lek. Kemi euron që këmbet me 122.5, poundin britanik me 143.6 dhe frangën zvicerane se më shpëtoi për pak 112.5. Ndërkohë, këmbimi euro-dollar, raporti mes tyre $1 sot këmbet me 0.89 eurocent dhe €1 sot këmbet me $1.1. Ky ishte kursi i këmbimit valutor. Merje madhe, Shine DK, janë 3, Lyrical Sun, Letër Vula dhe MC Kresha. Ky ishte Mobi me një prej më të bukurave nga ai Lift Me Up na ka rikthyer në program 7:36 minuta shënon ora e saktë tani dhe ndalemi pak për të folur për automjetet, që është një temë diskutimi. Ke një automjet apo jo? Është me interes për ditur se çfarë ndodh me ndryshimet që janari 2020-s sjell. Janë disa kriteret të reja në fakt që lidhen me regjistrimin e automjeteve të përdorura dhe qarkullimin në rrugë me to. Nga 1 janari i këtij viti, të gjitha autoveturat e përdorura që nuk përmbushin kriterin mjedisor Euro 4 janë ndaluar që të regjistrohen dhe të targohen në Shqipëri. Afati fundit i në fakt përdorimi dhe regjistrimi tyre ishte data 31 dhjetor. Vendimi për të ndaluar importin e makinave që nuk përmbushin këtë standardin Euro 4 ishte parashikuar të hynte në fuqi nga janari i vitit kaluar, por u shty deri në 1 janar të 2020 për shkak se tregtarët e makinave ngritën shqetësimin se shumë automjete të blera nuk plotësonin kriterin Euro. Lind pyetja se çfarë ndodh në vazhdim në fakt me përdorimin e mjeteve të cilat nuk janë regjistruar deri në këtë afat. Sipas të dhënave zyrtare, drejtorisë përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor, nga janari deri në nëntor vitit kaluar kanë hyrë në vendin tonë 5.986 mjete Euro 4 ose lart, që do thotë 43% mjete më të reja që ka sjell ulje të ndotjes së ambientit, që është një
fakt shumë interesant edhe për gjithë këtë bëhet lufta në thonjza. Ne kemi sot në studio për të diskutuar jo vetëm për këtë, por edhe për përdorimin e xhamave zinj edhe për mos përdorimin e atyre që nuk duhen përdorur, për makinat retro mbi gjitha, pra që sa kemi evente në vend që lidhen ngushësisht me ekspozimin e tyre dhe me fanatikësat që nuk kanë si bëjnë pa makinat retro. Në studio kemi sot Blendi Gonxhen, që është drejtori i përgjithshëm i shërbimeve të transportit rrugor. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Dhe në fakt duhet thënë që në fakt siç e shihni në krahun tim kemi një targ që është targa e wake up tashmë zyrtarisht, kemi dhe në targën tonë, kështu që vlen t'ju themi na shihni targën. Siç e do dhe shpreha popullore, por jo vetëm kaq, nëse jeni dhe të interesuar individualisht, na shihni targën edhe kështu. Dhuratat për vitin e ri nuk përfundojnë edhe pse jemi gati mes janari. Është kaq interesante në fakt kur e mendon dhe një super dhuratë e veçantë me thënë të drejtën, të kesh targën tënde të personalizuar apo të ta sjell dikush me një mbishkrim sipas hapësirave që lejojnë, që mund të jetë edhe i dedikuar, pse jo vetëm emri. Ama e rëndësishme është që të kuptoni që nëse Isli e ka me 2 yje krah emrit të tij dhe është targa e bardhë tipike, retro e bukur. Unë e kam jeshile me një zemër, që është një detaj që sigurisht që më shkon shumë, por jeshilja tregon që janë provizore, kujdes. Ama nuk do të diskutojmë për këtë. Kjo është dhurata që Blendi na solli këtë. Shumë Blendi. Të morën pak kohë nga biseda jote, por e meritonit targat, me thënë të drejtën. E meriton të drejtoria në këtë rast për këtë mendim vërtet shumë origjinal. Juve sa po bët dhe një të themi një çik reklam për ne, sepse ju më pyetët edhe vetë që është një produkt që i ofrohet dhe publikut, pra është një shërbim. Dhe fondet e gjithë targave vintage që shiten shkojnë për projektet retro dhe për projektet me që ju e kishte dhe jeshile targa dhe për projektet green që ne po bëjmë që janë edukative. Për sigurinë rrugore për fëmijët, pra për më të vegjëlit, për rregullat e rrugës dhe për nevojat e mëdha që ka sektori retro, për cilin ndoshta do të ndajmë 2-3 momente më vonë. Si fix fare edhe orë. Pra dhe shitja e tyre dhe kjo që ju bët sot është një ndihmë për ne, megjithëse është dhuratë për ju, por ju na me kënaqësi më të madhe, sidomos kur janë këto iniciativa të bukura, pozitive dhe pse jo që i shkojnë për shtat gjithë qytetarëve. Ndërkohë që ne e nisëm edhe Isli sqaroi disi atë se si nis 1 janari 2020 dhe cilat janë gjitha ndryshimet që lidhen pikërisht me automjetet, sidomos ato të cilat nuk kalojnë standardin Euro 4, kështu që Isli të duhet një libër para, një libër pas që mos të lëvizi. Sa e zgjuar që je. Dhe cilat janë ndryshimet që pritej që disa prej tyre do të ndodhin që në 2019, por shtyhe për një vit më vonë dhe na thuaj pak cili do të jetë fati atyre automjeteve të cilat nuk kanë mundur të regjistrohen edhe nuk e kanë plotësuar atë kriterin deri më 31 dhjetor të paktën që ishte. Ju falenderoj edhe për këtë ndjeshmëri sepse ka me vërtet rëndësi edhe për atë që ju thatë. Shifrat e tregojnë që në vitin 2019 kjo politikë e cila u korrigjua në fillim të vitit 2019 nga qeveria me propozimin e drejtorisë që bëri që të mos kishte vetëm një ndalesë moshe, po të kishte një ndalesë në kriterin Euro 4. Kjo ndodhi sepse ne vëmë re që filluan të vinë mjete vërtet Euro 4, vërtet moshës 10 vjeçare, por ato vinin me 400, 500, 600.000, 1 milion kilometra ndonjëherë në cross-code. Për shkak se njerëzit përjeshin drejt çmimit dhe pra vendimi i mparshëm që të ndaloheshte bazuar mbi një mosh ose Euro 4 për ne rezultoi i gabuar, e korrigjuam në mars, shkurt mars dhe e kthyem vetëm në kriterin Euro 4. Do të thotë që mund të shkosh dhe pak vite më përpara, pra makina mund të jetë viti 2005, 2006, 2004, 2007, jo më si më përpara që ishte pra 2009 e lartë. Por makina vjen me 100.000 km, me 200.000, me 150.000. Flasim gjithmonë për automjetet e përdorura, kategoria autovetur. Pra, kjo nuk prek gjithë automjetet. Kjo prek kategorinë autovetur me kilometra. Që do thotë autovetur është nga një makinë, po themi, e vogël deri tek një makinë maksimumi 8 plus 1 vende. Nuk përfshihen në këtë kategori makinat speciale, as makinat ATP, as makinat pick-up, as makinat që janë, po themi, jo autovetur. Pra, flasim vetëm për kategorinë autovetur, e cila është kategoria më e madhe që hyn në vend, e përdorur nga jashtë, rreth 45.000 automjete në vit, si numër i përafërt, hyn, pra ky është tregu që importohen dhe hyn në Shqipëri të përdorura çdo vit. Ky vit për herë të parë
në vitin ky numër për herë të parë në vitin 2019 pikërisht fal kësaj politike ka një rënje, siç ka një rënje diametralisht, siç ka një rritje, diametralisht kundërt futja e mjeteve euro 4 e lartë. Pra, domethënë si duket një rezultati një politike në një moment caktuar, kanë hyrë 7.000 e ca mjete në 12 mujor të vjetra më pak nën kategorinë euro 4 dhe kanë hyrë më shumë mjete mbi kategorinë euro 4 në vendin tonë. Standard që duhet. E gjitha kjo ka ndodhur ndërsa një vit kohë në fakt për të mbërritur në këto shifra edhe rezultate. Po ti bashkojmë kësaj dhe rezultatin tjetër që në total numri i mjeteve të përdorur atyre në Shqipëri me kilometra është dhe ai rreth 10.000 në 12 muaj më i vogël, do të thotë që kemi të bëjmë me një shifër mjaft të kënaqshme të një flote e cila rinovohet vërtet me mjete edhe të përdorura, po janë mjete të përdorura mjaft më lart si standard dhe mjaft më të mira, po themi se sa mjete më shumë përdorura, mjete më të vjetra, mjete euro 2, euro 3, siç ndodhen përpara. Pra, mund duket pak e komplikuar për ta kuptuar. Nuk është se shtyr afati nga 1 janari i vitit 2019 e këtej, thjesht tregtarëve u la mundësia që ata që kishin importuar në Shqipëri këto mjete dhe që i kishin nëpër stoqe, nëpër pikashitje, të mund të regjistronin rehat, po themi, gjatë një vitit të tërë, t'i shisnin, të mos i regjistronin pa i shitur dhe prandaj ne në bashkëbisedim me ta i lam afat deri në 31 dhjetor, por ndalimi i importit të mjeteve jo euro 4 është bërë që në 1 janar 2019. Pra ato nuk lejohen të hynë dhe edhe nëse kanë hyrë në mënyrë pa rregull, ato nuk do regjistrohen. Deri më 31 dhjetor këtyre mjeteve të përdorura. Ka pasur një fluks të madh në fund të vitit, sepse kishte një moment që njerëzit kishin lënë, si më thënë, dhe për momentin e fundit e kuptuan që kjo është një ky që afati i fundit, kanë ardhur, kanë regjistruar mjetet, ne i kemi dhënë mundësinë që për shumë tregtarë që ndoshta akoma nuk e kanë shitur këtë mjet tek një blerës final, i kemi dhënë mundësinë që sapo ta regjistroj, mund ta çregjistroj dhe ta pezulloj nga taksat në moment, vetëm se duhet merrte targat në Republikën e Shqipërisë, sepse pas 1 janarit kjo nuk do ndodhte më. Dhe ka dhe mjete që ne nuk e dim, por që ka dhe mjete që do shohim statistikat ose se kush ka hyrë me doganë, kush nuk ka ardhur akoma tek ne. Po këto mjete do të shkojnë o për pjesë Këmbimi, o do kthehen në destinacionet e tyre, o nuk do lejohet të regjistrohen më. Ne në këtë pikë nuk lëvizim nga kjo gjë, sepse e kemi dhënë një vit afat. Jemi marrë vesh, kemi bërë një kompromis me gjithë komunitetin e tregtarëve dhe na kanë premtuar që 31 janari do ishte i bollshëm, 31 dhjetori. Kjo ora 7:30 i dha efektet e veta. S'ka gjë. Po e patëm premtuar shqiptarët dje që do e mbajnë. Çështja është kjo, ne kemi miq tan edhe dim që lëvizin për të marrë automjete të reja sepse u kushton më lirë dhe kanë kushtet e tyre, por nga cilat vende importojnë më shumti makinat që janë të përdorura edhe cila është gjendja e tyre në përgjithësi në momentin që hyn në vendin tonë. Dihet që numri më i madh vjen nga Gjermania dhe shumë mirë që kjo ndodh, sepse është një nga tregjet më serioze për sa i përket makinave të përdorura. Dhe një pjesë vjen nga Italia, një pjesë pastaj vjen nga Zvicra në këtë shkallë të rënd që unë po i tregoj, ka një pjesë më të vogël nga vendet e përtej oqeanit, nga Kanadaja, nga Amerika. Ky treg ka lëvizur shpesh sepse ka ndryshime në legjislacionin e tyre, ka dhe taksa më të larta tek ne, ka dhe rregulla tashmë që për shembull për euro 4 këto mjete shumë herë përtej oqeanit nuk e kanë të përcaktuar në dokumentacionin e tyre, paraqesin vështirësi. Dhe jo gjithmonë çmimet që janë të mira. Kryesisht mjetet vijnë nga Gjermania, për fatin ton, sepse është një nga tregjet më serioze. Sa përdoren zakonisht? Pra, atë që shikon e blen dhe është ajo makinë, ka më pak lëvizje kilometrash, ka më pak, është një treg shumë i vështirë. Kilometrat lëvizën shumë në Shqipëri. Makinat futen në kilometra dhe shpesh preken. Ka hapësirë për manipulim. Dhe për këtë arsye ne shoqëruam gjithë përpjekje, shoqëruam edhe me një faqe në website ku mund bëni një verifikim shasi targ që para se do ta bleni makinën, që në import, po themi, në fazën që ju zgjidhni një makinë jashtë, mjafton të merrni një të dhënë të targës ose të shasis atje, e fusni në sistemin tonë online dhe ky është pa pagesë, dhe mund bëni një verifikim në 12 database, të cilat japin pas një kërkimi, shpesh të gjitha rezultatet, ka vetëm shumë pak rezultate që mund të jenë me pagesë, si mund të jetë në një dhënë më e madhe historiku të makinës, dhe mund të jetë 6-7 euro, por për të marrë një makinë disa mijëra euro dhe për të qenë i bindur se çfarë i ke hyrë, është aksidentuar, është e prerë, është e bërë copa. Është e vjedhur, a ka probleme? A ka pas ndonjë bllokim diku? Si ka qenë Pra dhe kjo është e mundur që ju mos gaboni kur bleni një makinë import.
Qartë, si ka qenë fluksi i importeve dhe hyrjes së makinave Euro 4? The që është rritur dhe sigurisht që kjo është një logjikë drejt. Është rritur ndjeshëm dhe kjo na pëlqen shumë sepse ka reaguar me njëherë publiku, qoftë në dekurajim të marrjes makinës vjetër, thamë në numra total ka më pak se sa vitet e tjera. Këtu duhet të shohim dhe tregun, kërkesën, mund të jetë dhe një pezmatim tregu. Ne nuk i dimë gjitha këto dhëna ende, sepse ende viti është në analizë, por dim të sigurt që ne kemi më pak makina të përdorura atyra gjatë vitit 2019 të regjistruara. Nuk kemi informacion për një stok shqetësues në vend i paregjistruar dhe kemi brenda atyre që kanë hyrë, kemi shumë makina Euro 4 e sipër, flas ato që kanë hyrë përpara se sa ky rregull të miratohej. Pra domethënë duket që njerëzit kanë reaguar tashmë e tutje, kjo nuk diskutohet që do jetë Euro 4 e sipër. Por tashmë na mbetet vetëm të shikojmë se sa kilometra do kenë në kilometrazhin e tyre. Të verifikojmë gjithmonë më shumë që këto makinat mos jenë të prekura. Do të vi shumë shpejt dita gjatë vitit 2020. Ne do të kemi platforma të tilla që do bëjmë verifikime edhe me kategori mjedisore, edhe me pajisjet makinës, edhe me ndryshimet konstruktive shumë të forta. Pra do jetë një gjë që nëse e mërzisim publikun për këtë, më duhet ta them që do ketë një shtrëngim shumë të madh. Domethënë, automjeti në Republikën e Shqipërisë do të njohë një nga disiplinimet më të mëdha që ekzistojnë në këto 30 vjet, sepse ka ardhur koha, jo vetëm nga sa i takon regjistrimit, po bëjmë gjithashtu një përpjekje për taksat, lëvizin në vend makina që nuk e di më të kujt janë kaluar në 3-4 duar, kanë bërë shitje blerje nga 3-4 herë, nuk kanë ndruar asnjëherë pronësi në sistem, në regjistër. Për këtë arsye nga 3 marsi, 2 marsi, 3 marsi bie tjetë e hëna e parë e punës e muajit mars, të gjithë ata që janë vonuar në ndrimin e pronësive të tyre, blersat, do të kenë penalitet siç e ka kodi rrugor, i pazbatuar asnjëherë në këto 30 vjet. Dhe do duhet të paraqiten për ta bërë regjistrimin në emrin e vet. Sepse kemi një numër ka një kaos, kemi shumë shitca të cilët vuajnë se për taksat nuk paguhen nga blersa dhe ata nuk kanë ndruar emrin e automjetit, shitcat ndërkohë kanë shkuar ke noteri. Edhe mbartin detyrimin që si takojnë. Ata vuajnë pasoja të tilla, blersat janë në rrugë dhe ndërkohë shitsi mund të ketë një përmbarim apo një bllokim makinash në emrin e tij. Ka një neglizhencë çuditshme në fakt këtu se kur e mendon. Duhet sillemi ndryshe me makinën. Si shoqëri, si vend, edhe kjo gjë do sjellë dhe jo vetëm gjëra të bukura, por do sjellë edhe një disiplinim që do kushtojë dhe penalitete të caktuara për njerëzit. Kështu që duhet me qenë të kujdesshëm që në Shqipëri po nëse merr një makinë, duhet vish ta regjistrosh në emrin tënd sepse mund të ketë një problem, mund të ketë një krim. Pa diskutim. Gjobat vetëm ty përmend në Austri kemi raste, ka marr gjoba nga 2000 euro, një automjet, 1000 euro, 2000 euro. Kjo i shkon shitësit në shtëpinë vet në adresë, ndërkohë që ai thotë makinën e kam shit para 6 muajve. Hajde gjeje mes Austrisë, departamentit të tyre të automobilizimit, neve, bankës apo kush është brenda? Se koha ikën, kush penalizohet në këtë rast? Megjithëse po diskutojmë blersi apo shitsi. Gjithmonë blersi, por ne po ofrojmë një platformë, edhe kjo është një risi si vjet që shitsi mund ta nxjerrë veten si palë interesuar me që kodi ja njeh këtë drejt. Shitsi do futet në një platformë, po të ketë merakun që nuk e ka makinën të kaluar në emrin e blersit ende, do futet, do bëj një aplikim nga ana vet dhe do dalë nga sistemi. Pra do ketë mundësi pa e gjetur blersin, ai mund të jetë jashtë, mos jetë tu etj, të dalë nga sistemi. Edhe kjo është një ndihmë për ata që kanë qenë korrekt, kanë shkuar ke noteri ose diku tjetër, ja kanë dhënë makinën dikujt, ndërsa që nga marsi i vitit kaluar, më falni se u lodha. Është edhe opsioni që të vish në sportel dhe ta bësh ndrimin direkt. Pra, të gjithë ata që këtë vit e kanë provuar që nuk kam nevojë të shkosh askund, merr shokun shoqën ose shitsin blersin. Kemi 3 minuta vetëm në dispozicion të menaxhojmë sa më mirë. Tani në Shqipëri ka shumë VIP-a edhe është rritur interesi për të risjell xhamat e zinj. Po ka disa ndryshime, ne shpjegoj pak shumë me 30 sekonda secilën. Ishte e pamundur përpara që dikush që donte ta vishte automjetin e vet mbrapa në xhamat e pasëm apo në xhamat ansor, ta bënte këtë me materiale qoftë edhe cilësore të certifikuara të homologuara. Ne interpretuam VKM-n që ishte në fuqi dhe bashkë me Ministrinë e Brendshme, bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës së Transportit, pra të energjisë, infrastrukturës së energjisë dhe që përfshin dhe transportin, u morën vesh dhe bëm një udhëzim të ri të ministrit, i cili na jep mundësi përfundimisht të rregullonim dhe këtë moment negativ për tregun e automotivit, tregun e automjeteve në Shqipëri. Jemi pjesë e Bashkimit Evropian, jemi pjesë e konventave të tregut hapur, kemi detyrime, ka pas shtete para nesh të cilat e kanë ndaluar siç e kishim ndaluar ne dhe janë përballur me gjykatën europiane të drejtësisë apo me gjykata ndryshme në vendet e tyre. Ne nuk donim të hyrim te kjo ligë, hym në ligën e shteteve, e cila
miraton, certifikon çdo material që është i homologuar për të përdorur në automjet. Tashmë ka një rregulator, disa kushte e kriteri që duhen. Tashmë ju e vini në një servisi regjistrohet në një faqe që është kjo që po tregoni. Ai, si më thënë, akreditohet për mallrat që ai blen dhe që janë të homologuara. Ky është i licencuar si servis, nuk është ekskluzive dhe nuk është monopol dhe nuk është një koncesion. Mund ta bëjnë të gjitha serviset që kanë dëshirë ta bëjnë, mjafton që të kenë një licencë për. Për më tepër që kryesisht kanë dhe makina që dalin nga fabrika të Jo, ato janë me xhamat origjinal dhe ato nuk janë pjesë e këtij udhëzimi, ato janë në rregull, duan ta bëjnë. Ktu problemi ishte që ishte të ndalonte dhe policia dhe thoshte e ke me xham, se ke me xham, është me qese, s'është me qese, pse ke me qese, si e ke me qese. Që tani do të ketë një dokument. dokument. Që tashmë ai ka një dokument në automjet dhe ky dokument vërteton certifikimin dhe sjell të mira që për mendimin ton i tejkalojnë ato që ndoshta mund të ishin të këqija tek kësaj gjëje, që tek tuk ersimi mund të krijojë një problem për po themi për fshehjen për gjëra, por në rast se lejohet me xham të errët origjinal, çe bëri një kriminal më pak kriminal nëse është me xhama apo është me Eksperienca dhe historia ka treguar që këtu te ne nuk fshihen nëpër makina, fshihen edhe në vende më të hapura se makina me xhamanzi. Ama prekim pak sa minutat e fundit edhe aktivitetin retro që keni patur, edhe ka patur interesim të madh për vetë bukurinë edhe interesin që është faq. Ka një lloj statistike se sa janë makinat retro në Shqipëri? Ato nuk janë shumë, janë rreth 1000 potencialisht sipas nesh, por kanë një vlerë që e shumëfishon këtë numër. Vetë aktiviteti që u bë tregoi që sikur vetëm 100 ca makina që erdhën dhe që ishin gjitha shqiptare, të koleksionistëve shqiptar, të zbuluara nga stalla, nga magazina, nga depo, nga garazhe, nga lloj-lloj situata, disa prej tyre të restauruara enkas për aktivitetin krejtësisht në mënyrë private, pra disa prej tyre skulptura, gati, vepra arti, zjarfiksja e madhe që ju pat që në zonën e pamjet që është restauruar është një investim i jashtëzakonshëm për një restaurim të tillë. Pra ky sektor nuk kishte fare status, nuk kishte fare asnjë lloj akti rregullator. Edhe ky rregullohet si vjet nga 1 janari, këto mjete dalin nga regjistri zyrtar i targave të zakonshme me taksa shumë të larta. Dhe kalojnë një regjistër tjetër zyrtar që inaugurohet si vjet dhe për këtë ne jemi shumë të lumtur që me gjithë tërmetet, me gjithë hallet e fundit vitit arritëm që mos ta humnim në agjendën e qeverisë të gjën dhe ne e bëm të gjë, megjithëse nuk mori vendin e dur në 10 orë sepse patëm tërmetin. Ka njerëz të gjithë ata që janë të fiksuar e kanë shumë kollaj tani dhe të regjistrojnë dhe të plotësojnë dokumentacionin. Në 31 dhjetor deri në 31 dhjetor që mos ngarkohesh me taksa të tjera. Ata tani do bëhen pjesë subjekti një vendimi dhe një gjykimi të një komisioni, se makinat duhet të jenë origjinale, të paprekura shumë, duhet të jenë, ku diun, me kritere karakteristike. Ka disa kritere të reja, megjithatë kanë mundësi. Shtëpinë e tyre, kanë kushtet e tyre, do të kenë para për projektet e tyre, do të kenë një vëmendje tjetër, do të kemi besoj edhe në vitet që vinë, nuk gënjetë njëri të them do kemi një muze me një herë. Jo. Do mundohemi shumë që do themi kur të vi koha, do mundohemi shumë që të bëjmë një muze vërtet në një moment saktuar. Kur të vi koha do të të ftojmë sërish për gjithçka që për të folur koha. Ju e dini sa flasin drejtorët. Blendi Gonxhe, drejtori i përgjithshëm i shërbimeve të transportit rrugor, në studio për na dhënë më shumë informacion. Unë përshkatroj çdo gjë, ama jam i lumtur për këtë targën. Faleminderit. Imi nuk ka rënë akoma, isli provizore po që ndron stoike. Miq, kthehemi pas pak, ka vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Bashkia e Tiranës ka porositur 200 shtëpiza në formë konteneri për strahimin provizor të familjeve të prekura nga tërmeti shkatrimtar i 26 nëntorit, kryesisht në zonat rurale ku nuk kanë planuar të largohen nga tokat e tyre. Teksa garantoi për cilësinë e shtëpive të reja, kryeministri Edi Rama theksoi se në fillim të pranverës do të fillojë dhe montimi i tyre. Ndërkaq banor të Vaqarit, kombinatit e rrethinave, të cilëve u janë dëmtuar shtëpit nga tërmeti, do të vendosen në një rezidencë me vileta druri 1 katëshe, që nis të ndërtohet për pak ditë në kryeqytet. Përveç shërbimeve të ndryshme sociale dhe terreneve sportive në Vaqar, ngjitur me shkollën ekzistuese, do të ndërtohet një shkollë 9 vjeçare. Në këtë rezidencë kanë konfirmuar 22 familjet e para që do të zhvendosen për të jetuar, por numri i viletave që do të ndërtohen pritet të jetë 50. Në Kosovë, Albin Kurti dhe Isa Mustafa pritet të takohen sërish sot për të vijuar bisedimet mbi marrëveshjen mes vetvendosjes dhe lidhjes demokratike që do të çojë në formimin e qeverisë së re. Ndërkaq kujtojmë se pas ditën e sotme përfundon dhe afati i presidentit të Republikës Hashim Thaçi, i cili i la 48 orë kreut të vetvendosjes Albin Kurti për të sjellë emrin e kandidatit për kryeministër të Kosovës.
Presidenti francez Emmanuel Macron përsëriti thirrjet për të ndryshuar procedurën mbi zgjerimin e Bashkimit Evropian pas një takimi me kryeministrin kroat Andrej Plenković. Samiti i Zagrebit në maj do të jetë mundësia e radhës për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa Kroacia ka marrë presidencën e radhës së bllokut. Ishte pikërisht këmbgulja e Macronit ajo që vulosi moshapjen e negociatave tetorin e kaluar me dy vendet e Ballkanit Perëndimor. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo deklaroi se vendimi i presidentit Donald Trump për vrasjen e komandantit iranian Qasem Soleimani në një sulm me dron ishte plotësisht i ligjshëm dhe i duhuri. Vrasja e komandantit ka shtuar frikën e një konflikti ushtarak mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Ky i fundit tani po shqyrton skenarët të mundshëm të hakmarrjes ndaj amerikanëve. Zyrtarët të sigurisë iraniane thonë se janë 13 skenarë që nëse do të realizohen, do të jenë makthe për Shtetet e Bashkuara. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi miq të dashur live në Wake Up. Mirëmëngjes gjithë ju që sapo jeni zgjuar tani dhe na ndiqni nëpërmjet ekranit të Top Channel apo qoftë edhe valve të transmetimit të Top Albania Radios. Ne jemi gati tani të sqarojmë të gjithë publikun anë mban vendit në lidhje me rivlerësimin e pronës. Prej fillimit të këtij muaji, afro 50.000 qytetarë, të paktën për llogaritur kjo nga Ministria e Financave, do të kenë mundësinë që të përfitojnë për të kryer procesin e rivlerësimit të banesave të tyre, që do të thotë një tjetër vlerë për shitje, një tjetër vlerë me çmimin e blerës dhe një diferencë që tashmë do taksohet ndryshe nga ministria. Do me thënë, çfarë do thotë kjo? Nëse shet shtëpinë dhe e ke bërë rivlerësimin e propozuar tani nga qeveria, nuk do të paguash më në arkën e shtetit 15%, por vetëm 3%. Ky le të themi është një lajm i mirë. Megjithatë, për të gjithë ndryshimin e pjesës fiskale dhe taksave që tashmë paguhen për pronën dhe mundësinë e rivlerësimit që jepet për herë të tretë nga qeveria, ne kemi të ftuar sot me kënaqësi zotin Niko Lera, drejtori i përgjithshëm i politikave fiskale në Ministrinë e Financave. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi në program për të shpjeguar paksa pse lindi nevoja për një proces të ri të vlerësimit banesave. A ishte një kërkesë nga publiku apo çfarë? Në fakt gjatë 10 viteve të fundit unë e kam theksuar shpesh, janë hartuar dhe miratuar disa ligje lidhur me rivlerësimin e pasurive të paluajtshme. Një tillë ka qenë në fuqi në vitet 2011, 2012, 2013 dhe përsëri u rilançua në vitet 2016, 2017. Çfarë është në thelb? Ky ligj apo rivlerësimi jep të drejtën çdo individi që pasurinë e vet të paluajtshme ta parafroj me vlerën e tregut. Ju e dini që ka rreth 600.000 banesa parafarsisht Shqipëria, të ndërtuara para të themi 100 vjetësh, para 70 vjetësh, para 30 vjetësh, para 40 vjetësh dhe kështu me radhë. Dhe të gjitha janë të regjistruara me vlerën e tyre në momentin e ndërtimit. Që do të thotë, me kalimin e viteve, vlera e tyre nuk është aktuale. Ju mund keni një shtëpi të trashëguar nga gjyshi apo stërgjyshi që ka një vlerë të papërfillshme, mund keni një apartament të privatizuar në vitet 90 me vlerë simbolike 30.000 lek, 40.000 lek, mund keni një apartament apo një shtëpi të blerë në vitet 2000 të themi me 10 miliona, 20 milion lek të vjetra dhe kështu me radhë. Tani, ka një taks në ligjin për tatimin mbi të ardhurat që quhet tatimi mbi të ardhurat personale nga transferimi të drejtës pronësisë, apo ajo quhet taksa mbi fitimin kapital. Pra nëse një individ ka një pasuri dhe e shet me X lek, ndërkohë që kosto e saj apo e ka bler me një vlerë tjetër, diferenca ndërmjet çmimit të shitjes dhe çmimit me të cilën e ka bler apo e ka ndërtuar taksohet me 15%. Ky është tatimi mbi fitimin kapital nga shitja e pasurive të paluajshme. Edhe është një tatim që zbatohet në gjithë vendet e botës. Nuk ka ndryshuar kjo përqindje? Kjo përqindje nuk ka ndryshuar dhe nuk mund të ndryshojë. Pra, kjo ka qenë deri në fund të vitit 2014 10% dhe mbas vitit 2014 është 15%. Në vitet
90 dhe në vitin 2000 ka qenë një skem tjetër që taksoj jo diferenca, pra jo fitimi kapital që realizoi, po taksoj çmimi shitjes me 1%, 2%, 3%. U pa që ishte një skem jo logjike, prandaj u kalua në taksimin e fitimit real që realizohet nga shitja e pasurisë paluajtshme. Por çfarë ndodh? Që ta lidh me përse janë bërë këto ligje të rivlerësimit. Nëse ju sot shisni të themi shtëpinë e trashëguar nga paraarsit tuaj, që thash është me vlerë shumë të ulët, mund të jetë me vlerë qesharake e regjistruar, 10.000 lekë, 20.000 lekë, 30.000 lekë, a 40.000 lekë të reja, themi. Dhe sot vlera e tregut dihet, ju do e shisni, ta supozojmë 200.000 euro, apo rrotull saj. Siç është ligji aktual, ju duhet paguani diferencën ndërmjet 200.000 euro minus të themi 5.000 euro që është çmimi fillestar i regjistrimit apo 2.000 euro. Pra, llogaritet që ju të paguani tatim mbi të ardhurën bruto që do të shisni, pra 15% të çmimit të shitjes. Kjo natyrisht nuk është e ndershme për një pjesë të madhe të individëve, të cilët kanë pasuri të regjistruara me vlera të tilla, për arsye nga më të ndryshmet nuk e kanë bërë rivlerësimin e tyre, megjithse sikurse thash, qeverit në këto 10 vitet e fundit për 50 kanë dhënë jo mundësi, por kanë dhënë shumë mundësi për rivlerësim. Megjithatë të themi mungesa e vëmendjes, mos nevoja për ta shitur më njëherë dhe për të bërë rivlerësimin. Janë shumë arsye. Apo emigrantët që nuk kanë qenë në vend, të themi janë shumë arsye që nuk kanë bërë të mundur që të rivlerësojnë pasurinë, sepse kur ne ju themi individëve të cilët në gjithë ofitën e kemi patur kërkesa që pse nuk e bëni përsëri, pse nuk e bëni përsëri. Por ky nuk është një ligj që mund të jetë ligj permanent. Ky është një incentiv dhe nuk është dhe amnisti, sepse shpesh quhet amnisti, por nuk është në fakt amnisti. Kjo është një incentiv fiskale që i jepet qytetarëve të kësaj kategorie që thash unë për të bërë rivlerësimin, sepse kategoritë të tjera të themi që e kanë blerë me vlera tregu në 3, 4, 5 vitet e fundit, fitimin kapitale kanë të vogël. Natyrisht edhe taksa 15% nuk ngren ndonjë peshë të madhe në barrën e tyre fiskale. Pra, ligji bazë është në rregull për këtë kategori, por prek në mënyrë si thuash, jo të drejtë kategoritë që i kanë banesat e tyre me ato çmimet e kohës kur janë ndërtuar. Praktikisht do të thotë, me sa kuptoam, nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh në këtë mundësi të re për rivlerësimin e banesave. Është vetëm ky taksim që bëhet në këtë diferencë nga çmimi i trashëgimit me çmimin e blerës. Pra, ky ligj të lejon që ti ta çosh me vlerën e tregut shtëpinë dhe nëse ti do ta shesësh, atëherë do të paguash diferencën ndërmjet vlerës së tregut në ditën e shitjes, që mund të jetë nesër pas nesër, dhe vlerës së tregut në ditën e rivlerësimit. Dhe kjo diferencë do jetë minimale, mund të jetë dhe zero. Nëse e shet themi më një herë mbas rivlerësimit, dhe nuk do të paguash tatimin 15%. Pra, në terma më real, ç'do të thotë kjo? Nëse do të paguante, ta supozojmë, tatim 1.500 euro për shitjen me ligjin që është në fuqi, pra me 15% të diferencës, duke bërë rivlerësimin do paguaj 5 herë më pak. Pra përfitimi i individit është që redukton taksën e tij me 5 herë, sepse tarifa është 15% normale, ndërsa kjo tarifë e rivlerësimit do të jetë 3%. Sqarojmë pak sa ata që kanë një interes të tillë dhe ndodhen në një situatë të tillë që duan të bëjnë rivlerësimin e pronës së tyre, ama kanë kryer shtesë dhe në rastet kur shtesa që ata kanë investuar në banesën e tyre është më e lartë se vlera e tregut, çfarë ndodh me ta? Në qoftë se ka bërë investim dhe pasuria është me vlerë më të lartë se vlera e tregut, natyrisht që nuk do ketë një diferencë pozitive ndërmjet vlerës së tregut dhe vlerës me cilën e kanë të regjistruar, që do të thotë këta individ po regjistrojnë një ulje të vlerës së banesës. Pra këta penalizohen, e themi. Këta nuk penalizohen sepse ne nuk kemi parashikuar këtë rast që mund të jetë i rrallë. Po s'ka arsye, nëse ti ke bërë një investim dhe do të llogaritet me vlerën e tregut, atëherë minimalisht vlera e tregut do të jetë investimi që ke bërë ti, sepse të kuptohemi. Ka dy mënyra si mund të bësh rivlerësimin. Mënyra e parë është që nëse nuk do të kesh kosto të tjera, nëse nuk do të sorrollatesh e tjera të kësaj natyre, mund t'i drejtohesh
Agjencisë së Kadastrës. Agjencia e Kadastrës ka çmimet minimale për metër katror sipas qyteteve, sipas zonave dhe aplikon ato çmime, pra thënë nëse ju e keni shtëpi në zonën të themi 3 fraksion 2 të Tiranës, janë hartat e vlerës dhe është e përcaktuar që çmimi për metër katror në zonën 3 fraksion 2 është të themi 850 euro për metër katror. Pra, kjo është rruga më e thjeshtë dhe bëhet rivlerësimi bazuar në këto çmime minimale, të cilat updatohen një herë në vit ose një herë në 2 vjet, pra përputhen me vlerat e tregut që ekzistojnë. Maj sa mund të lëviz tregu, mbase nuk janë 100% të balancuara me tregun, por dhe nuk janë se tregu lëviz shumë shpejt. Sepse nuk mundet, është e pamundur të jenë. Sepse ti edhe brenda ose themi brenda një pallati, një apartament që ka pamje më të mirë ose në një kat më të mirë ka vlerë më të lartë se një apartament që ka pamje jo aq të mirë sa i pari ose që mund të jetë në kate të tjera. Për personat megjithëse por që ti përgjigjem pyetjes tuaj. Ju mund të keni të drejtën në opsionin e dytë të merrni një vlerësues të licencuar të pasurive të paluajshme. Dhe ai është personi kompetent, zyrtar, i cili mund të vlerësojë pasurinë tuaj. Pra nëse pasuria juaj vlen 5 lekë, ai thotë që bën raportin përkatës të vlerësimit, e paraqet pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajshme dhe ajo aplikon këtë sistem që është parashikuar në ligj mbi atë vlerësim që ka bërë personi i licencuar për të personat që janë në proces legalizimit banesave tyre apo ata që ende nuk e kanë nisur aplikimin por duan ta bëjnë, ka një lloj parashikimi në ligj për vlerësimin e banesave tyre në rastet që janë në proces legalizimi apo jo? Patjetër, ne kemi parashikuar dhe u kërkua nga Komisioni i Ekonomisë që të parashikonim jo vetëm rastet kur pasuria është e regjistruar në mënyrë të rregullt në regjistrat e kadastrës, por dhe pasuritë të cilat janë në proces legalizimi apo pasuritë të cilat për arsye kam të ndryshme, për fajti investitorit, të ndërtuesit e tjera, qytetarët mund të kenë 2, 3, 5, 10 vjet që janë që i disponojnë pasuritë e tyre, por nuk kanë mundur të marrin formalisht aktin e pronësisë. I kemi parashikuar dhe këto 2 në raste si pjesë të kësaj skeme dhe po punoj me Agjencinë e Kadastrës që të detajojnë procedurat përkatëse dhe mënyrën se si do veprohet për lejimin e rivlerësimit edhe nga ana individëve që zotrojnë pasuri të tilla. Dhe sigurisht që nëse i mendon janë shumë të kategoritë që mund të kenë ndryshime, siç na shkon ndërmend edhe gjithë ata persona të cilët e kanë rivlerësuar shtëpinë e tyre nga banka për shkak se e kanë vënë si kolateral për një kredimarrje. Çfarë ndodh me këtë kategori? Do duhet të rivlerësojnë sërish apo mjafton ai vlerësim që kjo është me dëshirën e individit. Pra, ligji nuk detyron askënd që ta vlerësojë me detyrim. Ligji lejon që individët nëse dëshirojnë të vlerësojnë apo të parafrojnë me vlerën e tregut pasurinë e tyre. Dhe natyrisht që nuk është interesi vetëm për ata individ që do e shesin dhe do të planifikojnë më mirë taksat e tyre, pra do reduktojnë taksën e tyre. Kjo është e vlefshme, ky ligj mund t'i shërbejë dhe pjesës tjetër të zotëruesve të pasurive të paluajshme. Pikërisht ata që thonë ju që ka nevojë për një kredi, që ka nevojë për një kolateral dhe duke parafruar pasurinë e tyre me vlerën e tregut, atëherë ata janë më në gjendje që ti drejtojnë bankave, të bëhen të besueshëm, të lënë peng diçka dhe të vlerin të marrin një vlerë më të lartë, më të mirë të kredive që dhe meqense po flasim për individët dhe shkuam edhe tek kredit, po për biznese çfarë ndryshon? Shiko, ne kemi parashikuar edhe të drejtën e personave juridik, pra të sipërmarrjeve, për të bërë vlerësimin e pasurive të paluajshme nëse kanë sipas procedurave të këtij ligji. Por kemi parashikuar tarifën e tatimit 5% jo 3% si për qytetar. Pse? Sepse edhe shoqëritë kanë asete, themi, mund të kenë magazina, mund të kenë ku e diun zyra apo pasuri të tjera, të cilat kanë nevojë nuk kanë nevojë ti kenë më në asetet e veprimtarisë ekonomike, por duan t'i shesin. Nëse do t'i shesin sot, atëherë ata duhet paguajnë tatim mbi fitimin korporativ, pra duhet të alokojnë në llogarinë e fitimit diferencën ndërmjet çmimit të shitjes dhe vlerës së mbetur në kontabilitet të tyre që mund të jetë shumë e vogël. Ky ligj u jep shansin që ta rivlerësojnë pasurinë që kanë, të paguajnë 5% të diferencës ndërmjet çmimit të rivlerësuar dhe çmimit dhe kostos
historike minus amortizimin që ata kanë, dhe nëse nesër do e shesin pasurinë e paluajtshme, atëherë vlera e tregut do të jetë e parafort me vlerën e rivlerësuar dhe fitimi që do pasqyrojnë në llogarinë përkatëse të fitimit do të jetë minimal dhe ai fitim do taksohet vetëm me 15%. Por ne kompanive ja u kemi dhënë të drejtën të bëjnë këtë rivlerësim, por kompanitë që mund të rivlerësojnë asetet e tyre nuk kanë të drejtë të amortizojnë, pra të alokojnë në kosto shumën e rivlerësuar, sepse ajo do të ishte masandaj një incentiv jo e merituar. E qartë. Në rastet e shitjes së tokës, truallit apo tokave bujësore, çfarë ndodh në situatë? Ne kemi thënë rivlerësimi i pasurive të paluajtshme. Me pasuritë të paluajtshme hyn edhe ndërtesat, edhe toka, edhe trualli. Po. Dhe do të ketë procedura përkatëse të vlerësimit. Në rastet kur nuk ka një vlerë blerje, siç janë personat që kanë përfituar nga ligji i 7501, a do të llogaritet për vlerë trualli vlera e tokës në çastin e përfitimit? Shiko, ka një metodologji. Pra, ne kemi një metodologji. Se janë disa çështje teknike që duhen sqaruar. Ne kemi një metodologji. Është një udhëzim në zbatim të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, që flet për tatimin nga shitja e pasurive të paluajtshme, që shpjegon në mënyrë të detajuar, është rreth 20 faqe dhe ka rreth 40 shembuj për sqarim, që shpjegon në mënyrë të detajuar rastet dhe në rastet se si përcaktohet vlera në blerje kur kjo vlerë mungon. Pra të themi ti e ke një shtëpi të trashëguar nga parasit e tu që e kanë blerë me Napoleona Flori, si do të merret kosto e saj që të krahasohet me çmimin e shitjes, apo ke një shtëpi të privatizuar në vitin 1992 kur u privatizuan që e ke blerë me 30.000 lekë, në mënyrë që të mos jetë diferenca shumë e madhe, është parashikuar që të mos merret kjo vlerë 30.000 lekë me cilën ti e ke përfituar nga privatizimi, por të merret kosto e edit banesave një viti të caktuar. Apo ti mund të kesh ndërtuar një shtëpi në mënyrë informale dhe e ke legalizuar dhe nuk ke kosto sepse e ke ndërtuar të themi vet apo me të afërmit e tu, ke bler tullat e kujdiun dhe ne kemi ky udhëzim përcakton cila është kostoa që do të merret në konsiderat. Pra, të gjitha këto raste dhe në raste janë të përcaktuar në këtë udhëzim. Qartazi, shumë qartazi në këtë udhëzim dhe do të zbatohen edhe në rastin e ligjit përkatës për cilin po flasim. Ama të gjitha këto mundësi, ndryshime her pas here dhe mundësia për të rivlerësuar banesat që është dhënë është konsideruar rëndom edhe si një lloj amnistie. Ju nuk e keni konsideruar si të tillë edhe do doja të di. Jo, po shiko. Kjo është një ligj që nuk mund ta quajmë amnisti. Këtë mund ta quajmë një ligj që ofron tarifa të reduktuara taksash. Po nuk ofron amnisti është kur ti fal detyrime apo ti amniston kapitale. Këto janë një formë amnistie, nuk është një tipike. Kjo është një incentiv. Saktë, është një incentiv që ofron tarifa të reduktuara tatimi. Unë thash, i riorganizuar do ta shesësh, në vend që të paguash 15%, do ta kesh normën reale 5%. Prandaj themi që është incentiv, por që nuk mund të jetë permanente. Ne kemi përthirrje vazhdimisht publikut që ta shfrytëzoj sepse nuk është permanente, është deri në shtator apo jo? Nuk mund të jetë permanente që mbasi të kaloj shtatorit të hidhet dikush dhe të thotë që shiko se unë harova, prandaj lançojni edhe një herë këtë ligj. Ne nuk kemi dashur ta bëjmë vazhdimisht, sepse thash, në 10 vitet e fundit bëhen rreth 5 vjet që ka qenë opsioni për të bërë këtë rivlerësim. 2011, 2012, 2013, 2016, 2017. Në 3 vitet e para janë rivlerësuar 95.000 pasuri. Në 2017 u rivlerësuan 65.000 pasuri. Pra bën rreth 160.000 pasuri të rivlerësuara. Dhe tani në 2020 në këtë afat bazuar në afatin në cil do aplikohet ky ligjëri pra nga janarin shtator të 2020-s dhe bazuar dhe në përvojën e viteve të kaluar, ne kemi llogaritur me përafërsi që të rivlerësohen 50.000 pasuri. Prandaj është kjo shifra që ju e përmendni vazhdimisht. Por ky është një vlerësim. Mund të ketë interes shumë të zgjeruar nga qytetarët, mund të rivlerësojnë 60.000, 70.000, apo mund të rivlerësojnë 40.000, ne nuk e dim, pra ne bëjmë vlerësimin bazuar në përvojat e viteve të kaluara. Dhe në atë se si mund të jetë nevoja, pastaj se si ndryshon dëshira dhe perspektiva e secili. Janë 600.000 pasuri që zotrojnë shqiptarët. Nga këto në këto vite të kaluara janë rivlerësuar 150.000. Janë dhe 450.000 të tjera
të parivlerësuara. Dhe Një pjesë e konsiderojnë madhe dhe e tyre ata që mbase kanë s'ka nevojë. investuar në pronat të tyre apo jo? Kushdo është i lirë ta bëj. Prandaj thash që vlerësimi për 50.000 raste është vlerësim, estimation, ndërkohë që në fakt mund të ketë më tepër apo mund të ketë më pak individ i interesuar për ta bërë. Nga janari deri në shtator është afati i rivlerësimit. Po, u la deri në shtator në mënyrë që t'ju jepet një shans edhe emigrantëve të cilët vinë kryesisht në periudhën e verës dhe të kenë dhe ata mundësinë për ta bërë. Edhe mos thonë ata që s'mendojnë për ta. Ishim me do këtë njerëz që do të thonë nuk isha, nuk e dija etj. Niko Lera, drejtori i përgjithshëm i politikave fiskale në Ministrinë e Financave, na sqaroi deri në detaje. Ditë mbar, faleminderit. Faleminderit. Kthehemi pas pak. Ava Max Torn ishte me të vërtet me ritëm edhe na duhej pak në fakt ashtu siç edhe kujdesemi gjithmonë që muzika në Wake Up të jetë gjithmonë në ritmin e duhur. Ndërkohë që ju urojmë një ditë bukur të gjithëve dhe mirëmëngjes gjithë ju që sapo keni nisur ditën tuaj. Ne vijojmë të jemi në transmetim live në Wake Up si çdo mëngjes dhe ndërkohë do të zhvendosemi nga Tirana në Durrës edhe ju e dini që atje të gjithë vëmendjen e mori tërmeti 26 nëntorit bashkë me gjitha dëmtimet dhe që la nga pas, jo vetëm në shtëpi dhe banesa, por edhe në kopshte, shkolla apo qerë. Dhe megjithatë, u mor një vendim që të paktën kudo ku kishte banor të strehuar në për hotele, gjithashtu të kishte edhe shkolla, kopshte provizore të cilat t'i vinin në ndihmë nxënësve për të qenë në të njëjtën ritëm arsimor me bashkëmoshatarët e tyre. Ndërkohë që ka një tjetër vendim që nga janari i 2020-s, ky vit nis ndryshe dhe një tjetër mundësi për të gjithë të rinjtë dhe nxënësit që shkojnë në shkollë. Ne do të shkojmë në Durrës pasi atje na pret Erieta Alhysa, është drejtoresh e zyrës arsimore në Durrës për të na dhënë të gjithë sqarimet dhe detajet në lidhje me ndryshimin që vjen bashkë me vitin 2020. Mirëmëngjes Erieta. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesim. Tani pyetja e parë që vjen sigurisht pas tërmetit 26 nëntorit, probleme patin në mbarvajtjen e mësimit afërmënç për nxënësit e familjeve që u prekën. Si po zëvendësohen orët e humbura për gjithë këta fëmijë? Atëherë, duke filluar qysh nga data e 9 dhjetorit, procesi mësimor në qytetin e Durrësit ka filluar normalisht. Të gjitha shkollat të cilat dolën jashtë funksionit nga ky tërmet, nga zyra vendore arsimore në bashkëpunim edhe me drejtorinë rajonale dhe drejtorinë e përgjithshme, u organizua kalimi i nxënësve nga shkollat jashtë funksionit në shkolla pritëse. U morën të gjitha masat për sistemimin e fëmijëve në këto shkolla në mënyrë të tillë që mësimi të zhvillohet normalisht. Të ato shkolla të cilat ishin larg qendrës të banimit, u sigurua transporti dhe mësimi është zhvilluar në 2 turne. I gjithë procesi i mësimit ka filluar aty ku ndaloi pra datën e 26 nëntorit. Të gjithë mësuesit vajuan me planet dhe procesin mësimor që kishin ndaluar. Për momentin, më thënë, situata në Durrës është shumë normale. Fëmijët po vazhdojnë në shkollat pritse, shkollat që zhvillojnë mësimin me 2 turne, fëmijët shoqërohen nga mësuesit kujdestar me transportin që janë autobusat, ndërsa për sa i përket procesit mësimor, zëvendësimit të orëve të humbura, duke pasur parasysh kushtet klimaterike në të cilat ndodhen, kemi menduar, kjo kuptohet edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Drejtorinë e Përgjithshme dhe Drejtorinë Rajonale, që mësimi të zëvendësohen orët në ditët me ngrohjen e kohës. Në udhëzimin që është dhënë për fillimin të motit, në udhëzimin në numër 569 të datës 4/12/2019, dalur nga Ministria e Arsimit për rifillimin e procesit mësimor dhe nga ASCAP-i është thënë që i gjithë procesi mësimor, i cili është orët nuk janë izauruar, më thënë, gjatë javës që ishin në pushim, do të zhvillohen deri në fund të muajit qershor. Kështu që kjo nuk do të penalizojë as fëmijët dhe as procesin mësimor për të vazhduar dhe për të marrë rezultatet e pritura. E qartë, ndërkohë që është menduar mirë se si do të bëhet
edhe organizimi, shpërndarja, akomodimi në për institucionet arsimore për të qenë të qartë zonja Alhysa, me të gjitha ato familje të cilat ndoshta ende janë të strehuar në hotele, ka ende ndoshta fëmijë, kopshtet provizore dhe shkollat provizore që u menduan do të mbyllen me të drejtë, është menduar që të ketë një sqarim apo facilitet për ata? Atëre, unë ju thash, të shpjegova pak më parë për pjesën e shkollave të cilat ishin jashtë funksionit. Por gjatë kohës, më thënë që fëmijat do të qëndrojnë për hotele, siç dhe ju jeni informuar dhe në 2019, pra një javë më parë, në shkollat janë krijuar 2 shkolla të përkohshme, njëra me qendër në Aler dhe tjetra në qendrën Bonita, ku fëmijët të cilët janë të strehuar në këto hotele që përfshin këto komplekse, zhvillojnë një mësim normal në këto shkolla. Dhe do të vijojnë atje, nuk do të ndryshojë asgjë. Shkollat por nuk ka ndryshuar asgjë. I vetmi ndryshim është që numri i fëmijëve në këto shkolla dita ditës po zvoglohet, duke qenë se është më ulët, duke qenë se familjet të cilat kanë marrë bonusin janë larguar, do të thënë, nga hotelet sistemuar në për shtëpi me qira. Dhe gjithashtu, fëmijët të cilët kanë qenë në hotele, sistemohen në për shtëpi private dhe njëkohësisht regjistrohen dhe në shkollat që kanë pranë këtyre shtëpive. Pra që do të thotë, do më thënë ato shtëpi me qira, ajo qendër administrative që i përket shkollës, ato regjistrohen në këto shkolla duke zhvilluar normalisht procesin mësimor. E qartë. Në shkollat e përkohshme, në shkollat e përkohshme, fëmijëve ju është siguruar, më thënë, nga klasa e parë deri në klasën e 5, mësimi që zhvillohet me mësuesit në ambientet e krijuara dhe të kopshteve të fëmijëve, po në këto ambiente. Pra, do të thonë, janë ambiente të veçanta, kopshtet në ambiente të veçanta dhe shkollat në ambiente të veçanta. Pra, janë shkolla dhe kopshte normale për të gjithë fëmijët. Është menduar nga zyra arsimore, është dhënë një shërbim që këto fëmijë edhe mbas dite kanë mbështetjen e mësuesve për të bërë detyrat e shtëpisë dhe mësimet. Kjo kuptohet sipas dëshirës së prindërve, por sa kemi parë, më thënë, në ditët që kanë kaluar, një pjesë e mirë e tyre kanë qëndruar, do të thënë, me mësuesit për të përgatitur për ditën e nesërme. E qartë. Ditë e para të shkollës, fakt, dhe nisjes procesit mësimor u vun re mungesa e librave apo pajisjeve shkollore. Aktualisht, nëse mund na jepni informaciona, ka ende probleme tilla, keni bashkëpunuar me shtëpitë botuese për furnizimin me tekste dhe që të mos ketë më të tilla mungesa? Atëre, jo vetëm që tani, por edhe më parë, është bashkëpunuar dhe nuk ka mungesa të tekstet. Nga dita e parë, të cilët u hapën si shkollat e përkohshme, ashtu dhe shkollat publike dhe ato jo publike, janë marrë masat që asnjë nga fëmijët të mos jetë pa tekste shkollore. Normalisht kemi pasur një gatishmëri nga të gjithë shtëpitë botuese të teksteve, të cilat kanë sjellë tekste të reja, domethënë për fëmijët. Për shkollat e përkohshme kemi edhe organizata dhe donatorë të cilët përveç materialeve didaktike, domethënë kanë ofruar edhe një pjesë të mjeteve mësimore për fëmijët. Kështu që aktualisht, si në shkollat e përkohshme, ashtu dhe në ato shkollat publike, nuk ka mungesa të teksteve. Janë shfrytëzuar të gjitha burimet, duke filluar nga shtëpitë botuese, donatorët, por njëkohësisht dhe ruajtja e teksteve që bëhet nga vetë mësuesit dhe nga drejtuesit e shkollave, të cilët kanë bërë që për herë të dytë tek ato fëmijë që kanë munguar tekstet shkollore apo baza materiale të pajisen me to. E qartë ashtu siç ndodh edhe në gjithë vendit, të paktën me si ka qenë edhe risistemimi dhe shpërndarja e teksteve arsimore. Ndërkohë që nuk e dim nëse prindrit e atyre fëmijëve të cilët ende nuk kanë mundur të sistemohen apo ta marrin informacionin, por edhe ata që kanë mundur ta marrin informacionin, çfarë dokumentacioni duhet paraqisin, duhet të drejtohen në institucionet arsimore? Atëre,
procedurat për lëvizjen e fëmijëve nga njëra shkollë në shkollën tjetër, pra në shkollën price, këtu kemi një bashkëpunim midis zyrës vendore arsimore dhe drejtorisë së shkollës price. Duke u bazuar dhe në ligjin e arsimit parauniversitar, në nenin 90, janë ndjekur procedura të cilat bëhen drejt për drejt nga drejtori i shkollës dhe zyra vendore arsimore. Pra është bërë një lehtësim në mënyrë të tillë që fëmijët të regjistrohen në të gjitha shkollat pa pasur asnjë probleme, duke pasur parasysh të gjitha procedurat që mban neni 90, duke filluar qysh nga mungesat, vlerësimi i fëmijëve dhe tjerë. Kështu që nuk ka pasur probleme në këtë pjesë. Dua të theksoj dhe diçka tjetër që pjesa e fëmijëve, të cilët kanë lëvizur nëpër shkolla, pothuajse është i pakët, nuk është shumë i madh, sepse fëmijët të cilët nuk kanë pasur dhe kanë qëndruar nëpër hotele kanë zhvilluar mësimin në ambientet e shkollave të përkohshme. Kështu që kjo pjesë ka bërë që ato kanë bazën e tyre materiale, që do të thotë regjistrat, pra janë të regjistruara duke pasur parasysh vlerësimin e vazhdueshëm që bëhet në çdo ditë nga këto mësues, por njëkohësisht edhe të gjitha pjesët e tjera të saj me mungesat apo dhe krijimin e testeve, detyrave apo portofoleve, të gjitha këto që ka pjesa e arsimit. Kështu që kjo nuk ka pasur probleme dhe nuk ka pasur ngërçe, si thua, nga pjesa e prindërve në shkollat price apo midis zëvas dhe drejtorave shkollave price. Zonja Rieta, për gjitha që po na ndjekin, si është panorama e shkollave, çerdheve, kopshteve tani në Durrës? A ka një numër të objekteve arsimore, le të themi, që janë jashtë kushteve për zhvillimin dhe ofrimin e mësimit për këta fëmijë? Po. Atyre, unë mund të jap një informacion të saktë për pjesën e shkollave, duke qenë se këto mbulojmë, thënë edhe si zyrë vendore arsimore, pasi çerdhet dhe kopshtet nga ana e infrastrukturës, domethënë të gjitha faktikisht edhe shkollat, pjesa e infrastrukturës mbulohet nga bashkia, por çerdhet dhe kopshtet edhe nga burimet njerëzore mbulohet domethënë nga bashkia. Ndërsa për pjesën e shkollës, atëre siç e kemi thënë dhe në fillim, në Durrës kemi 12 shkolla të cilat janë jashtë funksionit, pra që do thotë në këto godina nxënësit nuk janë rikthyer në shkollë pasi janë të mbyllura. Por të gjitha këto të 12 shkolla janë nxënësit e këtyre shkollave janë sistemuar, siç e thash në fillim, në shkollat pritëse, ku një pjesë e mirë e nxënësve shoqërohen, me transport. Pra janë shkolla të cilat janë brenda qytetit që nuk kanë nevojë për transport, por kemi edhe shkolla të cilat janë në zonat rurale, sepse tërmeti nuk ka ndodhur vetëm në qytetin e Durrësit, por edhe në rrethina, dhe kështu që kemi zona të cilat fëmijët të transportohen në shkollat price me autobuza. Në të gjithë këto ditë, mësimi dhe procesi mësimor ka zhvilluar normalisht, janë marrë masat, më thënë që çdo gjë të jetë brenda kontekstit dhe normave që çdo fëmijë të bëjë mësimin ashtu siç duhet, pra nuk është cënuar procesi mësimor në të gjithë ditët, si 2 javë para fillimit, para 2020-s, ashtu si dhe në këto ditët e para të fillimit të procesit mësimor. Mund t'ju them që një ditë në Durrës, në çdo shkollë, është një ditë normale, siç mund të ketë qenë para 26 nëntorit, për sa i përket procesit mësimor. E qartë, edhe një pyetje të fundit do kishim natyrshëm pas këtij sqarimi që na dhat, a ka ngarkesë, mbi ngarkesë tashmë në shkollat price, duke qenë se ashtu siç ju thoni, ka një fluks të shtuar normalisht të nxënësve që shkojnë nga njëra shkollë tek tjetra, dhe si është menduar do të ketë ndoshta edhe orare shtesë të mësimdhënies pas diteve, siç përgjithsisht ndodh? Po. Atëre, fluks të madh nuk ka, sepse normalisht fëmijët sistemohen, shkollat në Durrës janë të mëdha dhe nuk janë me një paralele, janë me disa paralele, kështu që normalisht nuk është fluks dhe mbi ngarkesë në klasa për nxënësit, por e vetmja gjë është vetëm procesi që zhvillohet me 2 turne dhe nuk ka absolutisht asgjë tjetër që të ketë ngarkesa nëpër klasa apo me numrin më të madh të nxënësve
të krijohet, domethënë mos zhvillimi i mësimit, absolutisht. Pra, janë në brenda normave dhe kapaciteteve në cilat siç ne bazohemi në udhëzimet e dhëna nga Ministria e Arsimit. Pra, nuk kemi fluks dhe mbi ngarkesë të as të orëve të mësimit, por njëkohësisht edhe të klasave me nxënës në këto shkollat pritëse. Është vetëm procesi mësimor i cili zhvillohet në 2 turne. Zonja Reta, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes në lidhje nga Durrësi në program për të na dhënë më shumë informacion dhe për gjithë ata që po na ndjekin sepse ka interes edhe ditë mbar pune. Ditë mbar. Faleminderit dhe juve, ditë mbar për të gjithë. Ishim me Erieta Alhysën, që është drejtoreshe e zyrës arsimore në Durrës për të kuptuar se ky vit i ri si e gjen procesin mësimor atje, sepse ky është sigurisht interesimi mbi gjitha i prindërve. Ne ndalemi këtu sepse kemi mbritur në fund të orës së dytë, por ju e dini që këtë sezon jemi 3 orë. Edhe sa duket shumë aq shpejt ikën. Kështu që jemi edhe 1 orë me ju. Shumica janë ende në trafik nga 45 minuta, kështu që na ndjekin mirë. Kthehemi pas pak. Rikthehemi në program teksa ora shënon 9:10 tani. Do ndalemi pak tek një çështje që me siguri e keni dëgjuar sepse jemi gjithë përdorrues të rrjeteve sociale, edhe ka bërë xhiron lajmi i një ngarkesë, themi valixhe të kapur në aeroportin e Filadelfias, kur themi të kapur, të zbuluar ishte pikërisht qeni i autoriteteve doganore atje që nuhati diçka, le të themi, të pazakont për fluksin që qarkullon andej. Po, i lishoi goja lëng qenit sepse zbuloi në një valixhe çfarë s'kishin marrë shqiptarët për t'i çuar në Amerikë, të tipit mishi gjallë, qengj i therrur, plëndës, fasule, presh, një shport që domethënë do gatuante dikush drekën në avion. Tani historia e dërgimit të këtyre materialeve edhe këtyre produkteve shqiptarët i kanë. Sa herë kemi një udhtim të largët për të bërë, kemi një lloj porosie që mund të përfshi rrallë herë këto produkte, por të paktën ndonjë rrot djathi kaçkavall edhe njerëzit e kanë çuar, apo raki të bërë mirë sepse flitet për produkte që jashtë në vendet caktuara nuk i gjen kollaj. Ama ka një lloj me shihen që ti i gjen në vendin tënd. Kështu thon ata. Realisht. Por ju e dini që mbi gjitha për rrugë gjalla për Amerikë është vetëm një gjë që nuk lejohet. Aq më tepër që në aeroport dhe në avion teksa ti shkon të jepet një flet për të plotësuar dhe për të deklaruar veti nëse e morën vesh, e morën vesh, e ke eksperiencën shumë të freskët, ti je shumë i qartë. Ata të pyesin specifikisht për këto produkte, që thotë ka njerëz që i çojnë dhe nuk janë në dieni fare të atyre që mund të bëjnë apo nuk lejohen të bëjnë. Ama çdo aeroport ka rregullat e veta të kalimit, gjërat që lejohen, gjërat që ndalohen, kështu që mirë është të paktën kur ke plane udhtimi edhe ke porosira të këtilla nepsesh dhe ushimesh që të kërkohen ti marrësh me vete, do ishte mirë të bëj një check, të bëj një kontroll edhe një verifikim të gjithçkaje që lejohet dhe s'lejohet. Megjithatë duhet thënë se rastet këtilla sigurisht që marrin vëmendje dhe na kuriozojnë për atë se cilat mund të jenë traditat e shumë kujt në marrjen me vete të disa sendeve teksa u thënë. Mund na kushtoj është ideja, sepse këto janë diskutime që mund t'i bëjmë pasi kanë ndodhur në diskutime me miqtë dhe në tavolina informale. Pasi të kapin me këtë. Po përveç se të vënë diku 3 orë trisht presësh edhe të pyesin një, sepse nuk lejohet, sepse janë rregulla për të mos çuar edhe bakteret ndryshme që kanë të bëjnë me kafshët nëpër ferma. Ata e din. Ama duhet guximi madh po ta mendosh. E diskutojmë sot në program me Albana Nanaj, që është eksperte udhëtimi, edhe vetëm pas pak na bashkohet edhe Fjodora Fjora, si vajzë e bredhur që është, që ka shëtitur gjithandej, nuk e dim çfarë dërgon ajo apo Albana çfarë dërgon përgjithsisht në udhëtimet që ajo bën shpesh. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes. Albana përpara se të dërgoj ka qenë marrëse, sepse un kam jetuar në Itali, kështu që çfarë kërkoje? Po, ka qenë vitet e para, sepse unë kam shkuar në vitet në fund viteve 90 dhe atëherë kam pas fiksim sallami turistik. Edhe kërkojnë gjë që kërkoja dhe kur vinin prindrit çfarë do, sallami turistik. Mirë, unë kam dëgjuar shpesh kërkesa të tipit ullinj,
ndoshta djathtë të bardhë, atë djathtë. Për shembull në Itali ti nuk e gjiz. Unë kam jetuar në Itali dhe ishte gjiz. Mirë ke rikota. Sepse kanë qenë ato vitet e para, unë fakt nuk vija dhe shpesh në Shqipëri, jo u bëra me fëmijë, fillon jeta që të merr. Jo, fëmia, jo, sepse nuk i kanë mësuar akoma gjizën dhe pse kanë 10 vjeç janë këtyre jetojnë në Shqipëri akoma nuk e kanë mësuar. Por ishte ajo tendenca që ti, çfarë ka një shije që më mungon dhe ti e kërkoje. Gjithsesi ka një rregullore, Evropa është pak më tolerante se sa Amerika dhe Australia, të cilat janë shumë fikse në kërkesa. Ato kanë me të vërtet këtë letrën formulare. Amerika është dhe më e largët dhe normalisht duket sikur mund të ketë kërkesa ndoshta dhe më të shumta, se nëse në Itali mund të jetë më shpesh dhe kollajt kalimi, Amerika është më e largët. Aty mungon më shumë sepse vjen më rrallë. Ligjet që merren me vete janë më të mëdha dhe ndoshta shumë kush mendon që mjafton që ti kalosh në check-in, ti kalosh brenda në avion. Dhe nga Shqipëria të lejojnë të kalosh çdo gjë. Jemi shumë tolerant këtu nga Tirana, bëhemi futen miq edhe në aeroport, domethënë. Po pra. Dhe arrin dhe ka ca kuriozitete. Nga Tirana janë nisur për shembull bidonat e vajgurit më përpara, shumë të mbushur me vaj. Dhe ka arritur vaj ullirit, po dhe ka arrit bidoni me vaj ulliri në Zvicër dhe kanë thënë ç'është kjo tani. Është benzina, është nafta, çfarë është dhe kanë eksperimentuar ose thasët me speca, që pastaj aty ke rrethi ke zinxhiri ku kalon, janë hapur specat dhe kanë filluar specat bën xhiron e valixheve. Po mirë, është krijuar për shtypje. Specat për farë, për t'i mbjellë. Po. Jo, specat tamam. Farat për shembull janë ndaluara në Amerikë. Një nga rregullat, farat e perimeve janë të ndaluara. Komplet. Në Australi edhe brenda vendit ti nuk mund t'i transportosh. I bëjmë check-inin tani Fjodora Fjorës. Mirëmëngjes Fjodora. Mirëmëngjes, nuk kam sjellë as byrek as patate, nuk ka nevojë të të kontrollojmë. Raki sidomos, rakia është ham vetë, mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi për të bërë pjesë e diskutimit. Ka raste nga më ndryshme. Njerëzit e dinë shumë mirë që disa gjëra nuk lejohen, ama shqiptarët duket sikur gjithsesi tentojnë. Unë kam përvojë personale. Na trego pak. Unë kam përvojë personale, në fakt edhe kur më morët djen telefon për të më thënë që duhet flasim për këtë temë, një herë më kujtua. Okej, unë kam të njëjtin problem çdo vit. Tani shpresoj që të gjithë njerëzit e mi të afër që jetojnë në Itali mos më dëgjojnë, se do më bëjnë cop. Sepse me vete zakonisht raki, që është hallën vete, dhe duan me patjetër ta marrin atë rakin, dhe pse unë i them gjithmonë dhe përfundoj që shkojmë në Rina, dhe unë i marr gjitha me vete këto trajset me ushqime, sepse kanë filluar që këtu i pengojnë. Ullin. Dhe nuk e kuptoj arsyeën sepse ullinjt i kanë kaq fiksim. Për shembull, nusja xhaxhai tim thotë, "Ua, si ullinjt e Shqipërisë." Domethënë, ne kalojmë tërë jetën tonë duke blerë në dyqanet më të mira italiane, sepse ullinjt në Itali dhe vaji ullinjt në Itali është numër 1 dhe këtu fiksohen te ato gjërat e vogla të shëmtuara. Ndoshta nuk janë mësuar ti shtypin vet, sepse duhet mësosh bleje ullirin, shtypë dhe bëjë njësoj si bëhet në Shqipëri. Kur marrin djath kaçkavall, ajo pastaj më shkatërron fare. Se ne tentojmë ta marrim nga ndej ta sillim ndej. Domethënë, unë mendoj që botërisht dihet që djathi më i mirë që ne e quajmë kaçkavall, pra po themi djathi i stacionuar, që nga pecorino, që nga grana padano, që nga parmigiano reggiano, në gjithë botën është gjëja më e shtrenjtë që ti mund të hash dhe më e mirë. Dhe këtu vazhdojmë të mbetemi te ky djathi kaçkavall që siç ka një shije të jashtëzakonshme. Dhe mbushet valigje plot. Valigje plot. Në rastin i cili na dha spunto na ngacmoi për të diskutuar me Albanën dhe Fjodorën program, mbi gjitha spikaste preshi. Që do thotë, unë e justifikoj deri diku me çmimin e lartë që preshi ka jashtë, se ka çmim të konsiderueshëm si perim. Sepse nuk ekziston. Është nevoja për të sjellë nga këtu. Për të patur. Po ka gjithandej, po që është disi më shtrenjtë. Tani mos se të solle 1 kile presh, nuk është se falimentove, se bleve ka ja bleve konkret, 2.2. Nuk është se ka një çmim kushton 30 euro preshje dhe mora nga Shqipëria me 1000 kilen edhe drejtë. Jo, është janë kërkesa e sepse është bio thon. Jo vetëm. Këtë fiksimin ndoshta ato vitet e para ka qenë, vitet e para, vitet 90, ndoshta ishte edhe fillimi fluksit. Nuk e din ata se ç'ham në këtu. Jo, fillimi fluksit nuk kërkojnë më. Fillimi fluksit të refugjatëve vitet e para ishin më afër dhe atyre viteve, po tani kanë ndryshuar brezat, kanë ndryshuar, kanë kaluar domethënë 30 vjet që njerëzit janë jashtë
kanë emigruar, edhe të rish të rikujtosh këto fillosh ke djati. Janë këta pikërisht kjo mosha pak e madhe. Pra, domethënë bëhet fjalë gjithmonë këta rreth të 50-ave, 50 ca, të cilët janë njerëzit që kur vinë këtu, marrin me vete këto lloj ushqimesh dhe në mënyrë shumë të çuditshme. Sepse kanë dhe nostalgji edhe domethënë i bllokojnë. Mua më ka ndodhur disa herë të shkoj në Rinas, tani më shkëthyra në një fat tjetër, shkoj me shumë trajse me vete dhe unë kthehem në shtëpi me raki, me fasule, me ç'a kanë futur çançë xhaim për shkakun, sepse nuk i lejojnë. Dhe me disa nuk argumenton dot, nuk diskuton dot, nuk debaton dot sepse do të fitojnë gjithmonë ata, janë të vendosur në gjën që duan, në pjaçkën që duan të qarkullojnë. Po ka dy raste kur i kemi kaluar dhe kur them i kemi është mënyrë të shprehur se unë nuk çoj kurr. Se ka një lloj sikreti vetë. Unë çoj dhe marr, bëj kundërt. Ama ka raste kur kalojnë lehtësisht, ka raste kur sekuestrojnë. Çfarë ju kanë sekuestruar ju? Tushit, mua jo. Në fakt mua më ka ndodhur pastërma. Me çfarë shtecën ti, me pastërma? Me pastërman fare, domethënë, sepse ideja është që na sill pak pastërma. Në fakt pastërmaja është një lloj, për shembull, hyn tek ato lloj ushqimet që në Shqipëri, dhe sidomos në Kosovë, e bëjnë shumë mirë. Pra arrin domethënë të bëjnë këtë lloj mishi të thatë, i cili ka një shihet veçantë, edhe jugu e bën. Në zonat e Korçës ka përmendur. Tani më të gjitha valixhet dhe ato që futen brenda në avion kalojnë në border, pra kalojnë brenda asaj kontrollit. Dhe do aty kuptohet që është ushqim. Dhe ushqimi është rreptësisht ndaluar. Dhe në këtë rast mua ma kanë sekuestruar dhe ma kanë hequr, por atë më ka ardhur keq sepse vërtet ishte diçka e cila është e veçantë, aty e di shumë mirë që nuk e gjen. Ndërkohë që familjarëve të mi që jam kthyer gjithmonë kam kthyer me vete raki, gjithmonë e marr me vete se nuk ja lën që të kaloj. Ju sekuestrojnë domethënë dhe pastaj mund të më ketë ndodhur edhe sidomos tek djathi, për shkakun që është edhe pak një ushqim i butë, i lëngshëm, pra menjëherë problematik, kurse këto ushqimet e thata tipit fasule kështu edhe i kanë lejuar që sepse më ndryshe edhe të kalosh dhe trahanan, se dhe ajo kalon kontroll të rrep sepse ka dhe ngjyrën e dyshimit. Merret përpunohet mirë bluet. Dikush një herë kishte çuar lakror me hithra dhe valixha është kthyer mbas një jave. Dhe ju mendoni që po i pjekur dhe mendoni tani lakror me hithra dhe personi që kërkonte valixhen donte të jepte shpjegime se çfarë kishte brenda dhe s'dinte si ta thoshte lakror me hithra, si t'ia gjej hitrës anglisht fjalën. Kam menduar se ishte kështu me kanabis ndoshta. Megjithatë, mund të ketë një diskutim që vlen të bëhet edhe në lidhje me atë se si është deri diku edhe mentaliteti për të tilla fenomene dhe nuk e di me gjithë eksperiencën dhe që ti ke në udhime popull të ndryshëm, vende të ndryshme. Nuk e bëjmë vetëm ne këtë. Italianët për shembull janë tipik. Italianët e jugut, kur kanë ikur vitet e para, se unë kam punuar në agjenci dhe në Itali dhe ndoçin veçanërisht të jugut, nuk ka për të gjykuar jugu veriu, por ato janë si ne, janë komplet si ne. Dhe kur shkonin në Gjermani shumica kishin o restorante, o njerëz që jetonin atje dhe nuk ishte kjo lëvizja e lirë siç është tani që kishte kompani low cost e gjitha. Atëherë ishin o Alitalia o Lufthansa dhe kishin kostot e larta. Kështu që nuk është se kishte këtë lëvizje dhe ato transportonin gjithçka. Italianët e jugut janë tipik. Edhe grekët e kanë këtë zakon. Mirë, Ballkana si tu mendojmë një dorë, kështu që këto nuk i shkojnë në Amerikë, sepse un kam një eksperiencë, familja ime jeton atje dhe në verë kthehen shumë nga Amerika, shumë grek që jetojnë atje, dhe gjithmonë kthehen mbrapsht me llokume, që është një, domethënë edhe grekët e kanë traditë të pjesën këtu dhe sidomos me ëmbëlsira, për sa i përket krishtlindjeve janë këto kurabiet që i themi ne, të cilat janë në traditë dhe që kanë 1 kilogram me pluhur dhe është gjithmonë ky problemi i diskutimit çfarë është pluhuri i bardh dhe çfarë po sjellin grekët. Është një çik ky problemi, nuk e kemi vetëm ne, nuk diskutohet. Por që tani duhet pasur parasysh që janë disa lloj ushqimesh që na ngelen në mendje që nuk i bën dot më mirë dikush se sa vendi jon i traditës. Por ama kur udhton me makinë është normale të marrësh ushqime me vete, nuk të thotë shumë komode. Se ti mund t'i fusësh në çantë frigoriferi. Tani ekziston dhe mundësia e paketimit, se ky është problemi, se aty ishin të paketuara. Është sistem ushqimor ekziston dhe mundësia për t'i marrë në avion, por ti duhet i deklarosh dhe atë i fusin në banko frigoriferike dhe nuk ka ndonjë gjë kaq të madhe për të marrë ushqime të gatuara. Nuk lejohet mishi dhe nuk lejohen gjëra prodhimet e qumshit dhe prodhimet e mishit, sepse mund të kenë
bakterie dhe sëmundje, po të tjerat mund të merren. Mjafton vetëm të deklarosh dhe ti fusësh në kontenitor që janë të posaçëm. Po në valizh. Pastaj disa kur bëjnë dhe këtë deklaratën shumë i firmosin dhe nuk lexojnë se çfarë shkruhet. Nëse keni ikur në Amerikë normalisht kur arrin me istin fol. Po me këtë policia ka mësuar dhe shqip. Për shkak unë kam qeshur me lot. Polici dhe ka mësuar ke raki, ke këtë, ke atë të bëjnë që gështenja putë ose tropoje se s'ka mundësi tjetër në vetë. Unë të gështenjat me thënë të drejtën e kuptova shumë qartë atë nepsagjiun që i kishte kërku. Se janë më të mira. Për gështenja. Po jo, jashtë ka gështenja shumë të mira, sinqerisht unë jashtë i ha gështenjat më shumë se sa këto. Unë isha gregjit dhe i matë më pishte çdo ditë gështenja, sepse në fakt unë mendoj që gështenjat dhe janë vërtet shumë të mira. Po jo, vendot e Evropës veriore e ke gjithë. Se këtë po mendoj. Përveç nepsit, se edhe nepsi ka një kufi, ti nuk mund t'i lësh porosi dikujt të bëj gjithë të rrugë dhe të kaloj gjithë të siklete, vetëm sepse ti ke një lloj dëshire për të shijuar diçka. Nuk e mendojmë ne këtë. Ka të bëj shumë me faktin që një pjesë e mirë e njerëzve jashtë nuk janë shkëputur psikologjikisht nga vendi. Jo, unë mendoj kam përshtypjen se kjo e bën që të ndërmarrësh një veprim tillë që të shkakton realisht siklet, po edhe mund të penalizoj. Ndoshta është lidhje afektive them unë, është ajo ideja që po msill diçka nga Shqipëria dhe i duket sikur po me të vërtet kam një copës të Shqipërisë për ca ditë në shtëpi. Unë mendoj është dhe kjo. Mua për shkak më bën përshtypje diçka tjetër. Unë mendoj dhe për fat të keq e kam edhe kuptuar sepse kam shumë familjar të mi të cilën jetojnë jashtë Shqipërisë shumë vite, mbi 20 e ca vite. E ke eksperiencë shumë? E kam eksperiencë personale. Mendoj se ata që janë në emigracion edhe pse jetojnë në vende shumë më të evoluara se tonat, nga ana kulturore, nëse nuk kanë pasur një jetë e cila të integroj shumë mirë në shtetin ku janë, pra nuk flas për fëmijët, kushërinjtë e mi, ata që janë brezi i ri, po flas për këtë brezin një çik më të madh, pra xhaxhallarët, prindrit e mi etj. Mbesin mbrapa, nga ana mentalitetit kulturor, kanë një mbetje në vend e cila mua më shqetëson të them të drejtën dhe e kuptoj që është një pasojë e emigracionit. Pra në fillim nis me ndrytjen e madhe që ata kanë patur karshi vendit ku kanë vajtur për të jetuar. Mosditjes së gjuhës, mos integrimit kulturor dhe si rrjedhoi edhe frikës për t'u afruar produkteve dhe mënyrës së tyre të jetesës, duke mos ditur ti shpjegojnë ose ti jetojnë ato. Pastaj brez pas brezi nuk kanë mundur të dalin, edhe pse janë integruar shumë mirë, aty nuk kanë mundur të dalin nga guacka e tyre. Marrë atë copën e Shqipërisë dhe aty jetojnë. Eksakt. Veçanërisht në Amerikë. Dhe kulturën nuk e kanë përsisur. Çuditërisht mbesin nga ndonjëherë, nuk dua se pa i paragjykuar, po pa i paragjykuar, mbesin nga ana kulturore shumë më mbrapa dhe nga evolimi që ne kemi këtu brenda Shqipërisë. Prandaj na bën shumë përshtypje për mënyrën kur vinë dhe sillen dhe kërkojnë disa gjëra të cilat ne kemi harruar të kaluar, harruar dhe themi si ka mundësi që dikush ka nostalgji. Si turistit, sa ndikojnë pikërisht këto nuk është turizëm, nuk është tamam turizëm. Unë mendoj që ky është kthimi në atë dhe që na bën dhe keq në imazhin turistik. Domethënë, nëse ne duam të themi botës që ne kemi evoluar. Por është dhe fakti që ne vim nga Shqipëria dhe normalisht fakti që nuk jemi në Europë. Kemi kontrolle më të mëdha sepse një fluturim që vjen nga Frankfurti ose e shohin ato që në momentin e parë boarding kur ti arrin, shohin nga ti vjen dhe normalisht është kjo mungesa e sigurisë që në atë vend ndoshta nuk kontrollohen mirë, produktet nuk janë me vula, me certifikata e të tjera, sepse ti merr produkte nga Evropa ose nga andej për t'i sjell këtu s'thot asgjë askush. Kur i çon nga këtu atje është problemi. Ne kemi një lloj jo, më ka ndodhur një herë se më kujtua, udhtoja për në Londër, çfarë nuk kam parë tek ai avioni aty. Deri te nga ato bataniet e tregut që janë kështu si me ngjyrë kafe, domethënë njerëz që merrnin çdo gjë që e fusin aty. Le ushqim një herë, e bukë, e gjëra që më ka bërë, thash si ka mundësi. Po e hanin avion. Po. Breza e zirë në avion dhe djathti kaçkavall ka qenë vitet e para ka qenë normal. Kaq shumë gjëra kur ti shkon në një vend i cili me 5 euro të ofron edhe cilësi shumë herë më të mirë se sa ajo që ti mund gjesh këtu në tregun ton. Është e çuditshme kjo nostalgjia dhe ky mentaliteti mësill një perde nga Shqipëria, si ato që kemi pas ne. Apo mësill një batanie. Nëse shtëpinë ke muze bën sens, por nëse ti ke një shtëpi në bashkë vendit, në vendin ku jeton, ne edhe si turist kur na bën një kontrolli, dashje pa dashur të tregojmë të kompleksuar se jemi të ndërgjegjshëm për këtë që nuk duhet ta bëjmë. Po sikur marrim përsipër sikletin e ndoshta turistit para nesh.
të pot njëjtës komsi, pra shqiptarëve. Dhe jemi me atë qëndrimin që ky personi në dogan, ky polici, ky kontrollori, kush di çfarë ka parë nga ne dhe ne automatikisht marrim dhe këtë. Kështu që si ndikon imazhi I një turisti shqiptar jashtë, ashtu ndikojmë edhe ne nga le të themi situatat që krijojmë nga njëri tjetri. Kështu që shkon nga të dyja anët e medaljes. Nuk I shpëton dot asaj pjesa, dhe kur ndodhesh në për aeroport tek përkthimi që momentin që ti, sepse ka shumë prej këtyre njerëzve nuk din as komunikojnë. Dhe ti tani dhe më dashur të pres edhe 3 orë te policia që ta nxirrin atë njeriu. Sepse ofrohesh automatikisht normalisht shef një bashkëqytetarin tënd që nuk ka vështirësi komunikimi, pavarësisht mosh do të krysh punë. Dhe ti ngarkohesh automatikisht, ti ngarkohesh totalisht me atë pjesën e përgjegjësisë, Ju ka qelluar ndonjëherë të harroni diçka që nuk e keni marrë me qëllim? Mua më ka ndodhur. Dhe nuk e kam gjetur më në avion. Jo, mua brenda në avion. Pikërisht ja kështu gjëra për të ngrënë, domethënë që kisha bler në aeroport, që kanë qenë gjëra të gjitha llokume. I keni patur brenda në valixhe, por nuk e dini që ishte aty. Diçka që nuk lejohet nga kjo lista e gjatë. Jo. Unë jam shumë e kujdesshme me kjo. E bëj valixhe minutë fundit, po është shumë e saktë, tash më të bërë manuale. Të marr gjëra me vete dhe ti blen destinacion se sa të kem gjëra të tilla, domethënë që pas kam fut këtë dhe nuk e dija. Kështu që bëhet. Udhimi radhës ku është për vajzat? S'na ke bërë një pyetje për $1 milion. Është sa po ka nisur viti në fakt, edhe unë besoj që ta nis me një udhëtim në Stamboll, pra po themi kështu shortly, por në fakt planet këtë vit I kanë vërtet një vend shumë I këndshëm këto kohë, domethënë për të shpenzuar një fundjavë. E nisëm me Stambollin për të përfunduar ku? Pastaj unë me thënë të drejtën projektin këtë herë kam të shkoj në Japoni, aty e kam vendosur target. Shumë e bukur. Vizita do të marrë një çek për Japonia është shumë e bukur. Unë vitin e kaluar bëra Katarin, një vit më përpara bëra Malajzin dhe Singaporin dhe besoj që këtë vit e meriton Japonia. Albana ti? Unë këto I kam bërë gjitha normalisht tani. Albana kur I ke pas bërë këto. Kemi normalisht me program kam një sër destinacionesh, do prekim përsëri Afrikën, veriore dhe ato jugore, ekstremin jugor, Afrikën e vërtet, atë të vërtetën fare. Albana më shkruaj pak numrin tënd këtu. Po. Amerikën e Jugut, dhe nëse ke një rrugë për Zeland, të lutem më thuaj. Po, një rrugë për Zeland që të bëhet brenda fundjavës. Zelanda. Po, niset për të pas emisionit ardha direndar. Ne falenderojmë shumë që ishit mëngjes me ne. Faleminderit juve. Të diskutonim në studio. Faleminderit Albana që ishte kënaqësi. Edhe aman kujdes preshin. Point of view DB Boulevard në program na kanë sjell në këtë pjesë 9:43 minuta shënore sakt tani. Një projekt shumë interesant që njihet si drive-in cinema. Ne kemi parë edhe duke qenë se si projekti ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vjen më në fund edhe në Ballkan dhe në kryeqytetin ton. Si eksperiencë për të mos u humbur për gjithë ju që në fakt e keni parë nëpër filma kryesisht, por ka edhe video muzikore që I referohen edhe si vendodhje kanë këto drive-in cinema ku çast ndodh aty, por megjithatë shihet një film në kushte specifike dhe shumë interesante nga makina. Ne mendojmë që shihen filma, po ti që pas ke një informacion tjetër na thuaj çfarë ndodh tjetër. Gjithmonë nga filmat që kam parë, I referohen filmave. Ama në 6 qershor vitin 1933 është certifikuar nën emrin e atij që njihet si babai kësaj shpike që është Richard Hollingshead. Drive-in cinema sjell një lloj komoditeti të plot, një eksperiencë tre për të parë një film në ekranin e madh nga sedilja e makinës, që thotë du të kesh një makinë goxha të rehatshme, se mendo pak ta shohësh me smart për shembull. Dhe është rasti për të patur një makinë të mirë, se do jesh në lupën e gjithë tjerëve që do jenë aty dhe do kesh pak konkurrencë. Gjithsesi, e sjell në program organizatori I drive-in cinema të gjithë diskutimin dhe gjithë eksperiencën se si ne bëhemi pjesë e të parit një film nga makina, nga sedilja e makinës. Mirëmëngjes, Arbër Minxhozi, mirë se vjen në program. Arbër, mirëmëngjes, edhe kënaqësi që të kemi në Wake Up sot, e në fakt kjo është një eksperiencë me të vërtet shumë unike që vjen ashtu siç edhe u sqarua nga Amerika, vjen për herë të parë në Ballkan, vjen për herë të parë në Tiranë në fakt, dhe sigurisht na kënaq ky fakt, po si lindi ideja edhe nga se vendosët që ta sillim. Faleminderit një herë që më ftuat. Drive-in cinema vjen është një projekt I vjetër I imi bashkë me Open Air Tiranën, domethënë janë dy projekte që unë I kam parë në Amerikë. Është një ajo ideja që bëhet në Amerikë, bëhet në Europë,
pse nuk bëhet në Shqipëri dhe pse nuk e ka bërë dikush më parë. Dhe mora një iniciativë, nisja me Open Air Tiranën, u pa që pati një sukses shumë të mirë, njerëzit e pëlqyen, pati shikueshmëri të lartë njerëzve, edhe interes shumë të madh të pjesën e kinemas outdoor. Dhe pastaj kaluam tek drive-in cinema. Drive-in cinema nisi, sot është dita e 3 fatikisht. Sot është dita e 3. Java e parë, nuk është se kuptohet dhe mirë dhe targeti, pavarësisht se ne kemi një studim pak të pjesës target grupit që ne kemi. Është një eksperiencë shumë e bukur, është një eksperiencë besoj që është unike në llojin e saj. Është shumë e thjeshtë në anën e prakticitetit se si funksionon. Atëherë dikush vjen siç bëhet në kinemat normale, vjen futesh me makinë, merr biletën, një person të shoqëron deri tek pozicioni ose tek ajo ku vendi ku ke rezervuar ose tek vendi që është i lirë për momentin. Te parkimi, po, si një person që të shoqëron në parkim, po. Dhe pastaj instruksionet vinë që nga personi që të shoqëron, që tregon që ti mund ta dëgjosh filmin si nga audio, po ashtu edhe nga radio. Është një transmetues radio që është me një zonë të mbuluar, domethënë është një pjesë e vogël. Domethënë ke mundësinë edhe të dëgjimit publik, le të themi, dhe privat. Po, sepse në Amerikë funksionon vetëm me radio. Domethënë nuk është se funksionon me audio. Domethënë është silent. Domethënë ti nuk dëgjon asgjë jashtë makinës, ti e dëgjon vetëm makinë. Problematika në Shqipëri kur po bënim research ndoli që do mani makinën ndezur, do mani atë kuadrin ndezur, do bite bateria, do harxhoshin shumë naftë. Kupton, dhe do detyruam që ta lehtësonin pak këtë gjë, po, kupton, domethënë do bëhet të krijohet probleme. Dhe e latë komoditet zgjedhje. Domethënë eksperjenca më e mirë është me radio. Domethënë eksperjenca e drive-init fix është ta dëgjosh në radio. Ajo ka kap një radio. Por si ka qenë eksperjenca e parë? Besoj e ke patur në Amerikë. Po, unë kam parë në Miami ku kam qenë me një program të shkollës, ishte duke punuar edhe pashtë u bote në North Beach, bonin kinema outdoor, u bonte afër plazhit, por nuk ishte drive-in, ishte thjesht si u bë open air, domethënë ajo ide. Aty e pash, u ktheva në Shqipëri më pas, bëra një research që pse nuk kush bërë, ishte bërë fatikisht në Shqipëri në disa vende, por është bërë në mënyrë sporadike. Nuk ishte bërë akoma tamam si duhet, e mirë field edhe fokusuar në pjesën e eksperiencës. Dhe nisi aty, u pa që u pëlqy dhe pastaj thash, domethënë tani është momenti që të bëhet drive-in, dhe drive-in është një gjë që është kinemaja outdoor ka dalë nga drive-in, domethënë drive-in është fillimi dhe pastaj ka bërë që aty është gjeneza. Kështu që është edhe pak kështu historike e gjithë gjëja edhe patjetër që është më interesante. Po shumë kozi, kupton, domethënë ti je në makinën tënde, ti ndjesh kozi. Se jemi. Kozi është një vend i rehatshëm, një vend komod, që ti ndjesh disi më privat, jo, duket sikur je në shtëpi. Po, është më pak intim sesa një kinema outdoor që ti je jashtë dhe ke gjithë njerëzit rreth e qark, aty je me personat e duhur. Iko kjo, pjesa e kushteve jemi shumë të qartë. Çfarë filmash do të shohin njerëzit që vinë në drive-in cinema? Atëherë në filmat i marrim, kemi bashkëpunim me Digitalbi, që marrim filmat nga Digitalbi. Bravo ju. Ne dërgojmë një listë, ato na dërgojnë një listë mbrapsht që janë funksionalitetet dhe bim dakord për një pjesë të filmave që ato kanë copyrightin për ti. I bie do jenë filma të rinj, filma të vjetër, filma të zhanreve të ndryshme. Filmat e ri që janë që nuk kanë dalë akoma në kinema, jo, nuk i kemi ato filma. Ne nuk qëllimi i drive-init nuk është të ketë filma të rinj dhe të premier. Po, nuk i ka premier. Domethënë nuk është ideja tek filmi, se sa është tek eksperienca që ti përjeton duke parë një film që ti mund ta kesh parë shumë më parë, me vetëm mund ta kesh parë me miqtë tu. Tani e shikon komplet ndryshe. Po mirë, për fanatikët e kinemas sigurisht që mund të ishte interesante edhe një listë filmash e vjetër, autor. Kemi filma të vjetër, ne kemi bërë një ndarje të tillë. Çdo ditë e javës ka nga një film specifik. E hëna për shembull është me filma dram ose ka filma biografi, po të hëna se la dramën? Të hëna se la, sepse është e marta është e frikshme, është scary Tuesday, është horror, po është horror thriller. E mërkura është romantike, është nada romantike. Pastaj nga e premte kalojmë te filmat e kalojmë tek Ladies Night, Funny Friday, kalojmë tek pjesa e më premte është Ladies Night. Jo, e njëjta është Ladies Night. Në Amerikë e njëjta është Ladies Night. Po Shqipëri mund të ishte e premte, kemi pushim. Dalim që dalim. Shkosh me shoqjet në drive-in cinema. Po, pse jo?
Jo, po pyes. Gjithashtu dy mia kanë makina, kështu që secila me makinën e vet. Në Amerikë ka qenë drive-in date, domethënë drive-in date ishte një mënyrë se si të shkonin të rit vitet 50-60. Okej, po flisej çfarë. Domethënë drive-in date, ka qenë si u bë virale në atë kohë që shkonin. Dhe kemi parë në për filma që të kuptojmë. Të paktën ne kam parë në për filma, ai mund ta ketë parë live se ka qenë disa herë në Amerikë, po në film dhe unë. Film edhe ti. Për shembull, ti ke filmin Grace që gjithkohës aty bëhet, domethënë gjithë ajo është qëllimi i gjithë filmit që nisin shkon në makinë. Të kishim ndërmend të gjithë. Po Grace do ta luani me qira fjala. Pra ata bën sens se drive-in kanë shumë forma, edhe ndonjëherë të blerë ushqimeve e kanë në këtë formë, kështu që në Shqipëri është një eksperiencë që vjen krejtësisht e re, edhe krejtësisht ndryshe. Përgjithsisht jemi mësuar vetëm kaq, përgjithsisht jemi mësuar që kur përfundon filmi tek pjesa e titrave kur dalin njerëzit gjithë shohin. Çfarë ndodh në këtë? Fillojnë ndezin makinën në momentin e titrave? Po, ndezin makinën dhe fillojnë lëvizin. Ka njerëz që për shembull kërkojnë të marrin dhe një bilet tjetër me parë filmin tjetër. Dje na ka ndodhur për shembull që ne kishim Get Out dhe pastaj kishim Split. Është dy filma thriller psikologjik. Edhe pan filmin e parë ndetën dhe pak than doli shoferi duke diskutuar, domethënë duke u shprehë që duhet të rridhe për tjetrin dhe normalisht ka ndet deri në fund, deri 1:30, nisi në orën 6:30. Sa ditë të bëhet që është hapur? Dita e tretë. Dhe në këtë ditë të tretë si ka qenë deri tani interesi? Interesi është shumë i lartë për informacion dhe për ta ditë se çfarë është, si funksionon, çfarë bëhet. Ka kuriozitet për ta provuar. Ka kuriozitet shumë të lartë, sepse është diçka që është parë edhe është për mendimin tim një herë të paktën një herë në jetë duhet provuar. Domethënë duhet shkosh ta provosh. Edhe cilat janë grup moshat që kanë ardhur deri tani edhe në pritshmëritë tuaja? Të rinj, domethënë janë mosha 20, 30, 35 janë. Po prap para thash, nuk është momenti për të caktuar akoma targetin. Ne kemi një parashikim që është targeti që ne mendojmë është 70% e targetit është nga 20 deri në 35. Deri çfarë rin hapur kinemaja? Kinema deri 1:30. Është filmi i dytë, 9:30 fillon deri 1:30. Edhe çfarë filmi ka të enjtën që të vim në gocat e wake up-it? Të enjtën, ta kontrolloj? Na kontrollon pak. Që ti më të qartë të saktë. Shikoj edhe programin të. Do të çosh ti vajzat? Po, do të çoj shefja, autoria, jo unë. Okej, autoria. Unë jam e punësuar. Jeni gjithë ftuar nga unë. Ja, atëherë, enjtë jemi. The Breakup është në orën 6:30. Nice. Edhe The Ugly Truth është në 9:30. Të dy. Për Aglin. U kry. Po do punoni për të premten apo e kemi pushim të premten? Po I dua të dy. Premtja ka We Are the Millers, edhe në orën 9:30 ka The Dictator. Të enjtën punojnë çunat, gocat e wake up-it shkojnë në kinema. Okej. Punto croce. Të premten do punojmë ne, shkoni ju s'ka rrugë. Aq vajza sa jeni ju, sa makina do ju nxë? 2. 2 makina, okay. Shiko, ne kemi dhe ambient që mund të shijon një pjesë filmit makinë dhe pastaj do të dalësh, kemi zjarret, kemi po. Atëherë një zjarr dhe një vend parkimi ngjitur me zjarrin për gocat e wake up-it, një tabelë të madhe gocat e wake up-it edhe kjo punë mori fund. Okej, u kry. Ashtu, u kry. Në një pyetje tjetër kemi apo ta mbyllim me kaq, si ka qenë do shkëtej. Zakonisht shumë pyetje, po gjitha këto ngelen në ndërgjegjen tonë për t'i zbuluar tek drive-in cinema. Arbëri sepse ka një kurioziteti që nuk shuhet derisa ta shohësh e ta shijosh eksperiencë shumë interesante. Kuriozitet tani meqense I prekën pothuajse të gjithë. Normalisht që pyetja është a vlen edhe për fëmijët edhe për familjarët, do ketë për shembull ndonjë orar ose ndonjë ditë që mund t'i dedikohet edhe veçmas? Është krejtësisht e drejtë, ne I dedikojmë të dijen në pjesës familjes edhe pjesës qetë, domethënë që do të shijosh të jesh në relaks. Problematika është që është janar, është shumë ftohtë, nuk e këshilloj që të vinë me fëmijët. Po, këtë javë që pretendohet që është edhe pak më ftohtë, pastaj do të ndryshojnë temperaturat. Si ditë temperatura duke u rritur është shumë më mirë dhe atëherë po. Ne kemi edhe një kënd lërash, kështu që ku I keni gjetur filmat, se shkolla gjetën filmat? Digital. Më falni e humba këtë, ma bën një Allah. Se kemi në India. E kemi në India, s'ke faj. Kokoshka ka si çdo kinema, ashtu. Drive-in është një grup që ne punojmë. Është një organizatë doardhi për shkakun që bën pjesën artistike, që merret kujdesin në komplet organizimit të ditëve, të karaktereve, se lash pa përmendur. Çdo ditë siç ka tematika të ndryshme, domethënë siç është biografia romantike, domethënë drama, janë karaktere personash. Për shembull Bani është filozof, është edhe janë vendosur persona, emra, që është Bani është e hëna. Kika është e Marta, që Kika ka qefto filmat e frikshëm. Apo ne nuk kemi nxjerrë që idenë
idenë e filmit që sot ka filma të frikshëm, po Kika vendos çfarë filma është ka të frikshëm. Domethënë ishte një testim që ne donim ta bënim, dhe të krijonim një komplet një vorbull tjetër ndryshe. Dhe ajo që më pëlqete është që na i thuaj çike më deri në fund se na kurrizove tani. Beni, Kika, Klea është romantikja, është të njëjtën, është premten është çimi, të njëjtën është Biordi apo jo? Jo, është një gos të njëjtën. Është Lola është tenten. Lola është tenten. Lola dhe Lola është për ladies night, po. Lola është për ladies night. Lola tenten. Unë do të shkoj kur është çimi në ngarkim. U pagëzuam, gjitha goca do jemi Lola. Po Arbër, faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes. Faleminderit. Arbër ishte kënaqësi në sinema. Edhe bravo të qoftë edhe urime për këtë për këtë iniciativë me të vërtet bukur që me insistimin tënd ja ke dalë që edhe ta sillesh në Shqipëri dhe për herë të parë në Ballkan. Kemi mbritur në fund, mos harroni të shkoni në kinema, mos harroni. Ju duam shumë. Faleminderit.